Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe urë të lishikues, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel dhe sonte do ndalemi në Kosovë. Sot diskutojmë për masën e aplikimit të reciprocitetit për targat e automjeteve nga Serbia. Është marrë dje kjo masë nga qeveria e Kosovës në qeveria Albin Kurtit. Vendimi i cili nuk është pritur as pak mirë nga serbët, të cilët u grumbulluan në afërsi të pikave kufitare në veri të Kosovës, duke i bllokuar ato në shenjë pakënaqësie. Edhe Kosova nuk mbeti mbrapa, u përgjigj duke çuar në kufi forcat e policisë, të cilët qëndruan në gatishmëri përgjatë gjithë natës. Situata gjithsesi duket e tensionuar. Reagimet nuk kanë qenë të pakta, kanë qenë të shumta, SBA dhe BE i bën thirrje e Kosovës dhe Serbisë të ulin tensionet. Gjithsesi, kryeministri Kurti ka folur, ai ka thënë se masa e reciprocitetit nuk është i masë kundër serbëve. Ka folur Rama, ka folur Vučić, Vučić paralajmëron kundër përgjigje gjithsesi ndaj Prishtinës zyrtare. Sonte në Open do të flasim pikërisht për të masë të marrë nga qeveria e Kosovës, për situatën në veri, për dialogun Kosovë-Serbi, nëse koha na premton sigurisht edhe për Open Balkans. Unë ju prezantoj më një herë tëftuarit e mbrëmjes së sotme, Agim Nesho, ambasador mirëmbrëma, diplomat, ish ambasador i Shqipërisë në KB, mirë se erdhët. Ismail Tasholli, analist nga Kosova, faleminderit që keni ftuar për Open. Mirë se erdhët. Andi Bushati, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Dritan Hila gjithashtu, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Në lidhje Skype me mua është Edita Tahiri. Mirëmbrëma. Ish zëvendës kryeministre e Kosovës, ish kryenegociatore në dialogun e Brukselit, ajo që ka firmosur praktikisht këtë masë që po zbatohet sot vite më parë. Apo jo? Po, po. Faleminderit që jeni me mua sot, zonja Tahiri. Më njëherë sa po prezantoj temën dhe materiale, do ta fillojmë bisedën së bashku. Me mua gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë është Haki Abazi, deputeti i lëvizjes vetëvendosje, Kreshnik Spahiu gjithashtu. Mirëmbrëma Abazi. Më dëgjon Abazi? Dhe Abazi mirëmbrëma. Okej, regjia më lidhni pastaj edhe me audio me zotin Abazi. Kemi edhe Kreshnik Spahiun. Ish kreu aliancës kuqezimi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Okej. Në lidhje direkte nga Kosova, do të kemi për Open edhe gazetarin Muhamet Beliu, presim nga momenti në moment, realizojmë lidhjen e drejt për drejt me të, a i është në kufi, në zonat kufitare, atje ku duket se ka problem dhe janë të blokuara pikërisht hyrje daljet mes Kosovës dhe Serbisë. E fillojme materialin e parë që të regon pikërisht të marveshja. Autoritetet në Kosovë vendosën dje që makinat me targa të Serbisë për para se të hyjë në Kosovë duhet të pajisen me targa të përkoshme. Një masë kjo e ndërsjellët pasi njësoj veprohet prej vitesh me makinat nga Kosova që hyjnë në Serbi. Për marrjen e targave të përkoshme, serbët duhet të paguajnë 5 euro dhe vlefshmëria e tyre është 60 ditë. Por ky vendim, pra reciprociteti për targa, trazoi politikën me Serbinë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se veprimet e ndërmarra nuk kanë për qëllim të cënojnë lëvizjen e lirë të qytetarëve serb apo të provokojnë ndonjë destabilizim. Si kryeministri i gjithë qytetarëve të Kosovës, ju siguroj se veprimet e ndërmarra sot nga organet kompetente për zbatimin e kësaj marrëveshje për lëvizje të lirë nuk janë drejtuara kundër qytetarëve serb. Ato në asnjë mënyrë nuk kanë për qëllim të cënojnë të drejtën e lëvizjes së lirë të qytetarëve serb apo të provokojnë çfarëdo destabilizim. Pres nga gjithë qytetarët që ta kuptojnë drejt se sot nuk po ndodh asgjë e jashtëligjshme apo diskriminuese. Sot vetëm po fillon zbatimi i një marrëveshjeve për të cilën është pajtuar Serbia me ndihmën e Bashkimit Evropian. Vendosja e reciprocitetit me targa të veturave me Serbinë nxiti tensione në veri të Kosovës, përkatësisht në pikat kufitare e Jarinj dhe Brnjak, ku qindra qytetarë serb bllokuan rrugët. Forcat të shumta policore të Kosovës u dislokuan në veri dhe zhbllokuan rrugët përkohësisht, nuk u njoftua për ndonjë incident. Autoritetet serbe ndërkohë paralajmëruan kundër përgjigje, siç tha presidenti Aleksandar Vučić, masa të dhimbshme politike dhe ekonomike. Kjo situatë ka shqetësuar bashkësinë ndërkombëtare që po bën thirrje për qetësi dhe ulje tensionesh. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme dhe Sigurinë, Peter Stano, tha se tensionet duhet i ndalin të dyja palët dhe tha se dialogu duhet shfrytëzuar për të zgjidhur mosmarrëveshjet e tilla. Edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kosovë u bashkua thirrjes së Bashkimit Evropian që Kosova dhe Serbia të përmbahen dhe të ulin tensionet më njëherë. Kjo ishte ajo që ka ndodhur që nga momenti që qeveria Albin Kurti mori këtë masë, pra të aplikoi marrëveshjen për reciprocitet. Por le të kujtojmë edhe një herë një material tjetër. Çfarë ishte kjo marrëveshje e firmosur vite më parë në Bruksel?
Më 14 shtator 2016, Kosova dhe Serbia përmbyllën në Bruxelles marrëveshjen për reciprocitetin në tabelat e automjeteve në mes dy shteteve. Pika 1 e marrëveshjes sankciononte se palët janë pajtuar që të mbulohen pjesët e relevante të tabelave respektive të automjeteve me dy letër ngjitëse të bardha. Në pikën 2, thuaj se ky sistem me letër ngjitëse do të hyjë në fuqi më 15 nëntor 2016. Pika 3, infrastruktura administrative për lëshimin e të gjitha dokumenteve të nevojshme për regjistrimin e automjeteve me tabela të lëshuara nga autoritetet e Kosovës do të hyjë në fuqi në nëntor 2016. Pika 4, regjistrimi i të gjitha automjeteve me tabela të lëshuara nga autoritetet e Kosovës, KS/RKS, do të fillojë më 15 janar 2017 dhe do të zgjasë për 12 muaj, në fund të së cilës periudhë do të ketë vlerësim nga të dy palët me ndërmjetësimin e BE-s. Dhe pika 5, Kosova do të zgjasë validitetin e tabelave KS për 5 vite në fund të cilës çështja do të shqyrtohet nga të dyja palët me ndihmën e BE-s nëse kërkohet. Ministrja e Kosovës për dialogun në atë kohë, Edita Tahiri, njëra si kryenegociatore në dialogun e Bruxellit, deklaroi se me këtë marrëveshje është vendosur parimi i reciprocitetit në tabelat e automjeteve në mes të dyja shteteve, që do të thotë se çfarë vlen për tabelat e njërit shtet do të vlejë edhe për tabelat e shtetit tjetër, si dhe kjo marrëveshje i jep fund përdorimit të tabelave prova, të cilat një anshëm ishin vendosur nga ana e Serbisë ndaj veturave me regjistrimin RKS të Kosovës. Rikthehemi. Kjo është situata dhe dua të filloj të pyes zonjën Tahiri, siç thash, ka qenë kryenegociatore e patë edhe në material, pikërisht ajo që ka firmosur këtë mas që po aplikohet sot. Zonjë Tahiri, ka bërë mirë qeveria e Kosovës si mori këtë mas? Mirëmbrëma edhe një ty dhe gjithëve të pranishëmve tash i pash të gjithë. Edhe para se të fillojmë tema politike, jeni dua të uroj që e bërë nane dhe që ke sjellë dy princesha në këtë botë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nuk kemi pas raste të akomi, shkaku i pandemisë, urime edhe një. Faleminderit shumë. Tani dalim te politika se nuk është gjithçka politikë, krejt e dim. Në fakt, vendimi i qeverisë Kurti për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit ishte i drejtë. Unë mbështeta më një herë, sepse është në pajtim me marrëveshjen e Brukselit për lëvizjen e lirë të vitit 2011. Por edhe ma vonë të vitit 2016 që ka qenë si rikonfirmim për modalitetet. Pesoj që kjo do të mbetet kështu, kur po e them, e kam parasysh lojrat e Serbis me këto kërcërime të babazuara, sepse edhe Serbia e ka këte obligim. Por tani faktori perendimor, pra Amerika dhe Evropa duhet të qojnë presionin ka Serbia dhe jo nga Kosova për këtë çështje, sepse është pikrisht zbatimi i marrëveshjes së Brukselit. Ajo që më pëlqeu ishte një ndryshim drastik në çasjen e qeverisë aktuale, sepse këta janë kryesisht nga vetë vendosja dhe kanë qenë rrepsisht kundër dialogut Brukselit dhe çfarë do marrëveshje që kemi mri kanë qenë kundër, ndërkohë që unë vazhdimisht e kam pas thënë që gjithë marrëveshjet janë pajtim me kushtetutën dhe janë bazë të reciprocitetit. Kjo që ndodhi, pra tregon një epokë të re për këtë qeveri që ka filluar të piqet, pra si qeveritare apo si qeveri bërse, dhe kjo është e mirë për Kosovën, sepse kur një shtet hyn në marrëveshje ndërkombëtare, natyrisht se duhet të i respektoj dhe zbatoj. E di që ka tensione pak në veri nga qytetarët sërb, por këto duhet me i pa normale, se ata ishin mësuar deri në vitin 2011 me punu me ligjet e Serbis, me u pagu nga Serbia e me pyt Serbin, po prej 2011 situata ka ndryshuar. Zonja Tahiri, ju shoh që i shikoni me shumë qetësi këto zhvillime në veri të Kosovës, po Tim Xhuda, bazuar në raportime të ndryshme siç thot vet ai, shkruan se ushtria serbe është duke u vendosur në afërsi të kufive në veri të Kosovës. Po ka qenë, është ky lajm eni Kosovën e mbron për nga kufit Kfori, edhe NATO. Pra, Serbia e din njëherë ka pas pun me NATO në 1999, është bombardu nga NATO. Nëse i ka ra mali, prap mund të bombardohet. Nuk ka shqecime të tila, Tim Xhuda ka dëshirë pak me i bë ma spektakulare gjërat,
Ne kemi pas kohën kur kanë provuar të fusin një tren ilegal në Kosovë, pastaj murin ilegal e bën në veri me ato lojrat e rrezikshme të kufive të tjera, po nuk duhet të shqetësuar atë shumë. Pra, ju nuk jeni dakord me Gjuda kur thotë shtyrja e brylave vuçi shkurti mund të bëhet rrezikshme? Jo, fare. Rrezik për Ballkanin është Serbia si problem, si një faktor destabilizus që po provon lojrat e geopolitike të nxitura nga Rusia me këto, po ashtu kjo Open Balkan e të tjera që thatë edhe ti vetë flasim ma vonë që mos të dalim nga tema. Dakord, faleminderit për këtë ndërhyrje të parë, do rikthehem shumë shpejt tek ju, po doja të dëgjoj edhe një opinion nga zoti Abazi. E kam zotin Abazi në lidhje të drejtë për drejtë? Jo, nuk e kam akoma, okay. Sa po ta kemi teknikisht gati, ju lutem regjia më informoni. Le të kthehemi këtij komentimi mbushat të situatës së tanishme në Kosovë. Një vendim i fortë i qeverisë Kurti që ka ngjallur jo pak situatë konfliktuale, një vendim që në fakt i shikon kundërshtart një qëndrimit të tyre të mëparshëm. Në të shkuptim. Albin Kurti ka qenë kundër kësaj marrëveshje më pare, tha edhe zonja Tahiri. Për këtë pikërisht doja të pyesja zotin Abazi, pohon zonja Tahiri. Janë të shumë kritikat që thonë që kjo po bëhet për shembull për fushat elektorale. Tani unë nuk e përjashtoj që një politikan që merë vendime nuk kam brapa kokës ti dhe fushatën elektorale. Do ishte gabim të pohoje të kundërtën. Nga Bideni, ke Putini, ke Rama, ke Vučići, edhe ata që kanë çmim Nobel, dhe ata që kanë përfunduar në burg, kur janë loj, pa dyshim e kanë prapa tyre fushatën elektorale. Dhe sa herë ndodhin ngjarje të tilla, gjithmonë ka hipoteza, e bëri për këtë, e bëri për atë, lexova komente e bëri për të shmangur dialogun. Albin Kurti nuk është një fan si dialogut, që në fillim tha që dëgjoni është prioriteti im i gjashtë etj. Dhe tani krijon konflikte me Serbin për mos ulën tryezë. Edhe kjo mund të jetë një variant. Problemi është, kemi një fakt real. A skadoi afati? A ishte një vendim që duhej marr në këtë pikë? Pra, problemi është, ne që mund të ngrejmë hipoteza dhe dyshime, që do thoshim në rastin kur Kurti do i kalon të afati, qeveris do i kalon të afati, do thoshim, më ku ishin këta burat e vetë vendosjes, po këta i morën votat për reciprocitet, këta në thanë që do i vëm kufirin Serbis atje ku duhet, i kaloi, i skadoi afati, s'po bëjnë gjë, i pas kanë lafe. Pra, në këtë kuptim, të gjitha hipotezat janë të hapura, por andej nga duhet ta nisim analizën, guri themelin nga duhet ta nisim arsyetimin është vendimi që, drejt apo jo? Pa dyshim, unë akoma janë dyshus se sa do kenë forcë ti që ndrojnë, pra, se fillojnë Brukseli, Amerika, presione, prit, Vučići, nga anë e tjerë, Tiranën, po si që pam sot, nuk është se kanë mbështetje, në informasi janë pozitë vështirë. Shkak ndërkomtarve është tyrë 5 vjetë këmë arveshje. Këshu që, jo vetëm për shkak të ndërkomtarve, me zonja Tahiri mund të adi më mirë, por edhe për shkak të lëvizjes qytetarve të Preshevës, Bujanovcit, që edhe ata... Ka që në ndërhyrë shtetet bashkuarta Amerikës, apo zonja Tahiri që ka kërkuar këtë... Po, ashtu është. Nëse mund ndërhyrë natyrisht. Po, të dëgjojmë. Për informim, kjo marveshja është arritur në vitin 2011 dhe në reportaj kishte pak nga tresa në këtë drejtim. Në vitin 2011 është arrit me bazat e reciprocitetit dhe dyja palet kemi mundur të zbatojmë pra targat reciprokisht ekvivalente. Mirë po, neve kishim kërkesën e palës amerikane që ne mos të zbatojmë pra mbulesën e tabelave të tyre, pastaj ato letrat hyrje dalje, si dhe lejuam tabelat KS, paralel me ato RKS në Kosovë, se ato ishin parat unë mikut, këto ishin të Kosovës pas pavarësis. Kjo tolerancë pra ishte dikun 5 vjetë, mirë po
Prej atëherë, unë fillova që të kërkoj reciprocitetin, fola edhe me Amerikanët edhe me Evropianët që kaluan 5 vjetë koha e reciprocitetit të plot. Si rezultat, erdhen bisedim e shtes në vitin 2016 dhe unë bri reciprocitetit. Mirë po, ne pak u vonuam Kosova në ato procedurat administrative për nxjerrjen e letrave në gjithse, në ndërkohë ra qeveria dhe pre atër u ndru një pas një qeverit dhe kjo çështje mbeti kështu si mbeti dhe edhe njerë po e theksoj, po më vjen mirë që qeveria aktuale u morë me këtë punë. Motivet mund të spekulohen, i dëgjova edhe mund të ketë edhe spekulime tjera, por ka qenë për të mirën e shtetit Kosovës, është ushtruar sovraniteti, pra pavarësisht motiveve, ka ndohë një ngjarje shumë pozitive për vendin, edhe ma pozitive që Kurti që ka djekë Kosovën kundër dialogut, tani ma, po e pranon, edhe t'ju them, kjo është veç fillimi, kjo është reciprocitet, vetëm në një fush. Reciprociteti në marveshje është në gjitha fushat, dërsa Kurti ka paralajmu reciprocitetin politik, a e është ma i rëndësishme. Çfarë do të thotë politik? Që mos të pranohen pra as dokumente, as emërtime, ndryshe përveç njën Republika Kosovës, në anën tjetër Republika Serbisë. Pra, është fillimi mirë, por ka punë shumë. Okej, do t'i ndikim hapa sapi. Bushati shikoj që ka një pyetje për ju zonja Tahiri. Jo, një gjë fare shkurt për Mësongër dhe kone të tjerëve. Tha zonja Tahiri që ishte ndëryrje amerikanëve, që mua nuk më duket gjë serioze që një marrëveshje që nënshkruhet sot shtyhet për 10 vjet. Po, kot për kuriozitet, kush ishin argumentat që jepnin pale amerikane që kjo gjë duhet shtyrë megjithëse është firmosur? Andi, në kohën kur ka fillu dialogu në 2011, Amerika ka qenë në tavolin bashkë me bashkimin Evropian. Nuk e di sa e din, kjo ka qenë me kërkesën time, sepse unë edhe vetë jam emru prej tyre, se s'kam pranu emrimin e qeverisë se vija nga një parti jo e madhe. Pra kushti im ishte që Amerika të jetë në tavolin edhe kisha tri vijat kuqe. E para ishet mos biseduot për pavarësin, mos preket kushtetuta e Kosovës dhe për minoritetin sërb mos ketë më shumë se qëfar ofron Atisari. Duke qenë se SBA ishte në tavolin. Pra, në seancat e negociatore nuk ishte ndërhyrje, por në pauza kishte presione. Pastaj na kemi pasur çdo ditë videokonferenca me Washingtonin për konsulta. Jo, po njeriu që kur kërkon një gjë jep dhe një argument. Po kush ishte argumenti? Njeriu Andi, ata janë një superfuçi që më thjesht dhan urdhër, e kuptoj. Jo, më le, jo urdhër, jo, kandale. Kanë menduar që stabiliteti në rajon të mos cenohej shumë duke kërku që ta vonojmë. Asnjëherë, shikoni, unë kam negocuar, kam arrit marveshje reciprocitetit plot, ata nuk kanë dërky që marveshja mos të jetë me reciprocitet plot. Pra parimi është mbrojtur. Ate që kanë kërkuar si vones, kanë thanë derisa të kryonë disa kushtet të mirë besimit me komunitetin sërbë veri, toleroni pa. Dhe në basë konsultave që i kemi pas në qeveri, në këshidin tonë të siguris, e kemi pranuar. Pra kanë qenë qështet e lidhura me paqën ndërtimin, nuk janë ashtë të thjeshta. Me qartë. Dakor, në fakt kushte që ndoshta nuk u plotësuan kur sa i takon përmirësimit të marrëdhënieve atje, apo jo? Jo vetëm drejt Kosovës, por edhe edhe në fakt që po ndërhyj Eni. Po. Të jap disa fakte. Shikoj Eni, kur ka filluar dialogu, ne ende në veri kemi pas shumë tensione, madje edhe ka pas edhe vrasje me motive ndëretnike. A e dini që për 3-4 vitet e para, ka ra në zero indeksi i tillë. Pra, prej 4-5 vjes mas dialogut, nuk e kemi sot asë një vrasje me motive etnike. Kjo është te për e rëndësishme, apo jo? Pastaj, po, pa tjetër. Pra, duheshin Kosovë, për ju, për mendimin tuaj, u bë mirë që u shtyë 5 vjetë. Po, pra. Po, shkonik, ata që punojnë në proceset e ndërtimit paqës e njohin mekanizmin që quhet krijimi i kushteve të mirë besimit. Kjo është një proces në brenda procesit të paqëndërtimit. E kuptoj. Prandaj,
pastaj policia e Kosovës prej 2013 vepron në veri, si gjykata në 2016, pastaj doganat e të tjera. Krejt këto, pra kanë shkuar me një proces shumë delikat që të vim që sot të kemi shtetin edhe në veri. E kuptova. Ta Sholli, me jep një koment për këtë vendim të qeverisë Kurti? Po të provojmë që ta reduktojmë në një përgjigje të thjeshtë, mendoj që e humbim dhe nxjerrim nga konteksti i ngjarjeve politike që po ndodhin atje në Kosovë. Është e vërtetë ajo që ka e potencoj dhe theksoj më shumë se një herë zonja Tahiri, duke thënë që është interesant sepse vetëvendosi janë këtë rast kryeministri dhe kryetari i kësaj partie, po e legjitimon kundërshtin e ligjërimit të tip politik ekskluziv në raport me dialogun. Por, përveç saj, ka edhe shumë faktor tjerë që e bëjnë kompleksitetin dhe na obligojnë që të futemi në pikë vështrime të tjera për me pas një tablo sa do të pastur. Një ndërto janë zgjedhjet elektorale që s'duhet shmangur dhe s'duhet ikur nëse dojmë ta interpretojmë pak më saktë kontekstin aktual real politik atje. Tjetra është mos sinkronizimi me faktorin ndërkombëtar që po ashtu është një breng dhe duhet ta trajtojmë seriozisht sepse takati jonë politik është shumë minimal në kuptim. Në ndërtimit, krijimit dhe përcjelljes agendave. Mandej është dhe sikleti tjetër se a do mund të mbahet ky reciprocitet dhe kjo vendosje reciproke dhe ky hap që ka marrë qeveria. Këto jonë disa prej tyre që do duhej pashmangshëm dhe domosdoshëm që t'i futi mrena interpretimit, mrena pikë vështrimit që t'i kemi në pasqyrë pak më të qartë. Mos harrojmë edhe pika tjetër është që Zoti Kurti ka potencuar vazhdimisht që dialogu nuk është prioritet i qeverisë së tij dhe ky hap faktikisht po e kthen dialogun në intensitet super të madh në kuptimin se tashmë e gjithë bashkësia ndërkombëtare është nxënë me këtë temë dhe domosdoshmërisht do të flasim për këtë temë. Okej, vendim i mirë. Po, vendim i drejt, vendim i gabuar. Nëse e zhveshim nga kompleksiteti i kësaj çka parashtrova dhe e reduktojmë në brutalitet, i bie si një hap i domosdoshëm. Por me siguri do të kemë hapësirë të diskutojmë dhe këto hapa. Do të vazhdojmë sigurisht edhe dyshimet që juve sapo prezantuat. Po. Unë mendoj që është një veprim i drejtë në kohën e dur. Ajo cilësia kryesore që po tregojnë udhëheqësit të rinë në Kosovë, këtu nuk vë vetëm Kurtin, po dhe Osmanin, janë shumë të qartë, janë sovranistë, po paraqisin një shkollë ku reciprociteti vjen në mënyrë të natyrshme. Për arsye sepse deri tani gjithmonë Kosova ka qenë në zhvillimin e saj deri marrjen e pavarësisë, është zhvilluar brenda protektoratit të Kombeve të Bashkuara me ndihmën e aleatëve tanë kryesor. Ktu kemi parasysh që edhe vetë presidenti Clinton e ka thënë, ne ju bëm luftën, ju ndërtoni paqen. Por atë që bën diferencën te Kurti nuk është pranimi i marrëveshjeve të kaluara, gjë që çdo shtetar duhet i ketë parasysh, unë jam dakord me zonjën Tahiri, e cila ka bërë një punë të lavdërushme në kohën e saj për këtë gjë, por mendoj që kryeministri Kurti shikon pak më tepër. Domethënë, që nga momenti që tha nuk është prioritet, domethënë biseda me Serbin, ka dashur që topin t'ja kaloj Serbisë, sepse ai ka kuptuar një gjë. Në këtë binom të zgjidhjes së dialogut me ndërmjetësimin e Brukselit, njëra palë nuk e njeh Kosovën në mënyrë konsistente, edhe kjo është pala sërbe. E para, për arsye sepse gjithmonë udhëheqësit e saj thonë që ne jo vetëm nuk e njohim Kosovën, por nuk duhet ta njohim atë. Së dyti, vetë retorika e nacionalizmit të ri sërb është shumë nacionaliste dhe përdoret nga Rusia. Sot, gjithë faktori perëndimor po e shikon
që Serbia akoma përdoret nga fuqi jashtë europiane dhe sidomos nga faktori rus i cili kërkon që Ballkani të jetë kaotik, të mos bëj integrimin e tij dhe si i tillë Kurti ka kuptuar që duhet të jetë aktiv, siç ka qenë gjatë kohës fundit në diskutimet me Vučićin, i ka parashtruar 4 pikat e tij, domethënë ka qenë nga pozita e komforte që shumë në shumë raste me drejt Bushati e tha që ne duke qenë të mirë dhe bashkëpunuar me faktorin ndërkombëtar, kemi bërë edhe disa tolerime të panevojshme në këtë gjë. Dhe në këtë kuptim unë mendoj që Kurti është në avantazh, është një njeri që gjithmonë po e vë përpara përgjegjësisë dhe demaskimin e politikës nacionaliste serbe që nuk tenton të futet në Bashkimin Evropian. E ka alternativë këtë gjë. Po, është strategji pra, nuk është taktikë elektorale, për shembull. Jo, pra, zonja Tahir, ta dëgjojmë zonjën Tahir, po. Me gjithë vlerësimet që kam për zotin Nesho edhe një pjesë e kishte të bazuar, më lejoni të jap pjesë tjera ku në fakt nuk përkojnë me realitetin. Ju e thatë që Kurti e ka vënë prioritet të gjashtë, por ata janë demagog të njohur sepse e bëri prioritet të parë. Para asnjë pune tjetër që nuk u kryen Kosovë nga kjo qeveri, fluturoi në Bruksel. E dyta, premtoi që pa reciprocitet dhe pa falje për gjenocid nga Serbia nuk takohet me Vučićin në Bruksel, u takua. Tjetra, platforma katërpikshe e Kurtit e dështoi Kosovën. E para, zotin Esho, nuk e kishte fare kërkesën për njohjen reciproke mes dy shteteve në kufit aktual. Po kishte një pikë, sikur nuk kishte guxim ta kërkoj, kishte pikën pas njohjes. Mund të bashkëpunon. Po si mund të ndodh pas njohja, pa ndodh njohja? Pra nuk e kishte pikën. E dyta, pika pare platformës, kjo ishte e treta, e pika parë mere me çështje rajonale, ndërsa biseda ishte që të definohen relacionet mes shteteve dhe mere me një cefta të paransishme. Një pikë të mire kishte reciprocitetin për minoritetin shqiptar atje në Serbisë dhe minoritetin sërbë në Kosovë, por kjo në fakt mund të vinte ma vonë, e para ishte kërkesa e qartë e njohjes reciproke. Dhe një pikë tjetër, e katërta ishte pa gjeturit. Zoti Nesho, ne nuk e kemi vetëm çështjen e pa gjeturve si pasojë të luftës. Ne kemi reparacionet e luftës në bazë të drejtës ndërkombëtare, që përfshin të pa gjeturit, 20.000 gra të dhunuar, mbi 13.000 shqiptar të vrarë, gjithë e infrastruktura shtetërore e shkatruar, kultura e të tjera fusha, kthimi depozitave bankare, pastaj kemi pensioneve të tjera, si dhe nuk e përmendi fare sukcesionin. Zonja Tahiri, kam një diskutim. Lutem, Leo, sukcesionin. Ne na takon një eteta e pasurisë ish Jugoslavisë, ne kemi qenë nisi federale bashkë me shtatë tjera. Ky fare nuk e kishte në atë platformë. Pra unë e kam folë për këte, vetëm edhe njerë po e them. E ka dështuar Kosovën dhe interesat e saj. Uroj që do të ndryshoj në të ardhme. Jo, unë nuk jam dakord me juve. Se cili ka patur shansin e ti, ju keni bërë tuajen, e keni mbyllur këtë mision, është shumë e letë të kritikosh platformën dhe taktikat e një qeverie të re, por unë mendoj që cilësia kryesore e zotit Kurti është këmbgulja. Një njeri, jo, po tani unë ju dëgjova juve, unë ju dëgjova juve, si që kam dëgjuar edhe ata që ju i besoni shumë, deklarata e fundit në Radio Free Europe të ndihmës sekretarit amerikan të shtetit e vlerëson shumë mënyrën e negocimit të Kurtit duke filluar nga një çështje që është
kryesore dhe që Serbia duhet ta ketë shumë të lehtë në qoftë se pranon dialogun ta pranojë edhe këtë gjë. Domethënë ka vlerësime edhe nga komponenti amerikan që ju i besoni. Unë mendoj që nuk duhet paraqyquar, bire duhet vlerësuar, sepse tani shikojmë diçka tjetër. Pa paraqykime, ato që i tha premtime elektorale dhe që u zgjodh nga populli pikërisht se tha do të respektoj reciprocitetin, pse nuk e tha te takimi i Vučić. Unë mendoj që luajti diplomatikisht, se nuk mund të ketë marrëveshje të ulët në Bruksel, kur momenti është i... Shiko, momenti ka ndryshuar, edhe kur ti e kupton këtë, edhe momenti është... Po ju po paraqykoni me fjalën sovranista, shiko, në qeveri e cila është në Bruksel të i shkeli premtimet. Shiko, ka një moment të caktuar, po shikojmë edhe po e mbyllë, unë që t'i latë tjerve. Ka një deklaratë në 2019, në ambasadori rus në Beograd, dhe thotë, ky është një proces i gjatë, nuk duhet ngutet Serbia. Për arsye se Rusia gjithmonë ka patur interesa ta përdorë si precedent në Ballkan Serbinë. Së dyti, në këtë klim që ka bërë, vetë Serbia mendon që ngjarjet në sistemin ndërkombëtar do ndryshojnë. Do kenë nacionalizëm të ri, do tjetë një situatë e 2016-ës kur mund të ndryshojshin gjërat dhe çështja e Kosovës të rikthehej në një diskutim në tavolinë. Këtë gjë, shansi i madh i Kosovës është ardhja e administratës Biden. Dhe në qoftë se kryeministri Kurti e avancon këtë gjë dhe mirë bën, kjo tregon që është pikërisht gjatë tyre 4 vjetëve duhet të negociojë një marrëveshje, jo në dëm të Kosovës, por një marrëveshje të barabartë. Drejtën e tajini kur thotë gjithsesi sa që ishte prioriteti 6, por e bëri prioritet të parë reciprocitetin. Tani qëndrojmë mbi ngjarje konkrete për të diskutuar. Po, mendoj që janë tri gabime shumë të mëdha që po ikin diskutimit edhe po e deformojnë edhe analizën racionale. E para, zoti Kurti nuk po u tregon bashkësisë ndërkombëtare se krimi dhe kriminalet ndodhen në Serbi, sepse NATO e ka dit, e ka verifiku dhe e ka bombardu Serbinë. Kur gjatë të re nuk po bën Kurti, nuk po ahop sytë bashkësisë ndërkombëtare se cilët janë serbët, se i njohin më mirë se ne. E para, e dyta, këmgulja e ti, nëse atribuohet si përparësi, unë menoj që këtu ka deficit të madhë në mënyra se si e perceptën, e kuptën dhe e spjegën dialogin Kurti, sepse në të gjitha hapat e ti interpretativ të ngjarjeve kryesore të që ka ndodhë në Kosovë, ka qenë, do të thëtë, në gabim kështu shumë të madhë. Prej Rambujes, i deri të pavarësia, çdo interpretim që e ka bo zoti Kurti në aspektin e marrëdhënien ndërkombëtare, na ka dëshmu dhe na ka faktu kes leximin e ti të raporteve ndërkombëtare. E tretë, ajo që ka bo zonja Tahiri, është shumë e rëndësishme. Mos harrojmë, në vitin 2008, kërë shpallë pavarësia e Kosovës, Kosova nuk ka pas sovranitet të shtrirë atje. Dhe me mënyrën e dialogut që e kanë bë, dhe me formën se si e kanë plasu edhe në kuptimin praktik ditor teren, kanë mri që sovranitetin e Kosovës të shtrinë dhe në atë pjesë. Këtu e në tri aspekte shumë të rëndësishme, nëse duam të ikim para gjykimeve dhe tendencave të arsyetimit të gjithë shkafit që ka bën qeveria aktuale. Ne duhet marrim pozicione edhe të kritikës, sidomos kur ka huqje të tila shumë të mëdha. Kritika është absolutisht e mirë pritur. Dhe ajo qka është të kuptojnë mashtë, sepse me sa kuptojnë dhe një kritikë për vendimin e qeverisë nuk ka. Ka dyshime mbi. Një fakt tjetër që po e harrojmë, zoti Kurti e ka vendosë në disavantaj Kosovën, në aspektin e dialogut me Serbinë. Sepse në momentin që thu, që dialogu është prioriteti im i gjashtë, asocion direkt me status quo dhe sinkronizohesh me qëndrimet e Beogradit që qëllim kanë status quo. Kur ma i sinkronizu në Prishtina dhe Beogradi, në hapat e tyre politik nuk ka qenë. Nuk për them që ta vë fajen
dhe të akuzojnë se kjo po ndodh me vedije ose pa vedije, është pak e rëndësishme. Rezultati është i rëndësishëm. Kosova është në disavantazh total në raport me Serbinë. Madje, nuk thash rastësisht se është i sinkronizuar. Lexoni të gjitha raportet, të gjitha deklaratat. Për prej State Departmentit, eri deri te Merkeli, ju i shihni që qeveria... Po Merkeli po kritikohet që po një nga kritikat kryesore që edhe sot në shtypin botëror, duke përfshirë Gjermaninë, Amerikën e tjera, kur vetet e legasia, trashëgimia e Merkelit, në gjitha vlerësimet maksimale që ka, kur vjen thot, ka qenë me kompromisë, me autokratët europian, duke filluar nga Viktor Orban, nga Polaku edhe duke përfunduar në Serbi. E lexuat reagimin në shpinë bardhë Borelit për reciprocitetin dhe targat veri dhe shkuarjen e njësive speciale të Kosovës atje, sepse njësinë speciale e kem shëndrun në mit për të ngushluar mangësit të caktuara të historisë tonë të Kosovës dhe raportit që kem me uniformën tonë. Dhe kjo po keq përdoret. Çfarë lidhje ka Borelli? Çfarë lidhje ka? Tani ju lutem. Çfarë lidhje? Nuk jemi na në lojë vet. Çfarë si? Lidhje Borelli? Me shtëpinë e bardh. Çfarë pse s'ka lidhje? Deklarata e Borellit nga shtëpia e bardh ku? Jo. Shtëpia e bardh është institucion dhe kjo metaforë e një deklaratë zyrtare që vjen nga anë okay, ndej. Ju lutem, atëherë. Borelli është përfaqësues i Bashkimit Evropian dhe fol në emër të Bashkimit Evropian. Nëse analizojmë këto deklarata, shet disa avantazhin tonë. Të lutem. Atëherë, për dialogun Serbi-Kosovë në vështrim global, pastaj edhe në pika konkrete do kemi mundësi të flasim. Qëndrojmë te ngjarja konkrete. Kemi një ngjarje konkrete sot. Kemi një vendim të qeverisë Kurti, kemi një rindezje të një lloj tensionimi në kufi mes Kosovës dhe Serbisë. Flasim për këtë gjë dhe do kemi ose të bëjmë shef do të palidhur me fondin e ngjarjeve. Po të marrim komentet e para të gjithëve për ngjarjen e sot me Hila. Po më duket një veprim i ndrojtur i qeverisë Kurti në ndoshta e targave të përkohshme. Më duket shumë thelbësore për të thënë vërtetën në drejtim të pavarësisë Kosovës, është një ndër marrëveshjet që një ndër pikat e marrëveshjeve që ka bërë qeveritë më pashme të Kosovës dhe më duket më tepër si pretekst nga të dyja palët për të ndezur le të themi sherrët. Kemi të bëjmë nga të dyja krahët me populistë, populistë është Vučiči, populistë është edhe Kurti. Nuk mund duke ndonjë veprim agresiv i qeverisë Kurti vendosja e targave të përkohshme, e cila duhet ishte bërë edhe shumë më përpara. Ligja serbe ishte agresive? Pati edhe që ishte agresive. Gjithashtu unë bashkohem me parafolshin kur thotë që vendosja e trupave speciale në Kufi është një veprim le të themi i keq përdorur, po keq përdoret disa herë çuarja e trupave aty për të hequr edhe frustracionin ton që kemi ndaj disavantazhit ushtarak në përballje me Serbinë. Gjithashtu edhe këta serbët që dalin aty në Kufi, këta janë paguhen që të gjithë nga Beogradi dhe janë si trupat e gatshme të mitingazhve që i thonë dilni aty në blokoni, dalin e blokojnë, tërhiqën i tërhiqën, dilni në i makinë, djegin. Problemi real është që Serbia nuk do të ecë përpara në drejtim të njohjes së Kosovës si shtet. Do të thonë maksimumi po harrin të japi të drejta sa një republikë ish Federatës Jugosllave. Ndërsa Kurti nuk po shikoi se po avancon aq sa kishte pretenduar, sa pretendoi gjatë fushatës elektorale. Mos harrojmë se është një qeveri 6 mujore, duke u nisur nga mesatarja e aq sa rezistojnë qeveritë në Kosovë, mund ta ketë edhe 2 vjet mandatin, kjo nuk i dihet gjithmonë. Por them që është një konflikt i tij i cili penalizohet edhe nga neve, nëse do ta sulmonim për vendosjen e targave. Nëse shtrihet më tutje pasaj është për të parë agjendën e Kurtit. Spahiu? Unë kam 4 konstatime të shkurtra në lidhje me këtë ngjarje, e cila ka marrë për masa ndërkombëtare vendimi i sotëm. Sigurisht që konstatimi i parë është vlerësim dhe mendoj që çdo aksion i qeverisë Kosovës ndaj Serbisë
duhet që për hirt një interesi kombëtar të ketë një lloj qasje të gjithë krave, qoftë kritik të Albin Kurtit, që ta mbështesim çdo lloj qeverie, kushdo qoftë, e LDK-s, e vetvendosjes, e PDK-s apo e çdo kujt tjetër në Kosovë, të bëhemi bllok që të jetë më e fuqishme në raport me Serbinë dhe aleatët e saj. Së dyti, do vi tani tek pjesa negative, sepse pjesa e vendimit patriotik, integritetit, sovranitetit, kjo duket qartazi dhe duhet mbështetur. Tani do vi tek qasjet pak kritike. Së pari, Albin Kurti kishte premtuar reciprocitet 100% me Serbinë. Dhe reciprociteti 100% me Serbinë nuk mund filloj nga targa. Së treti, për ata që na ndjekin, reciprociteti është në dy qasje. Ka reciprocitet mbi të drejtat dhe lirit, me një shtet ka dhe reciprocitet mbi kufizimet. Albin Kurti nuk e ka filluar reciprocitetin mbi lirit dhe të drejtat, po e ka filluar mbi kufizimet, që do të thotë mbi kufizimet në një çështje shumë anësore, që lidhet me problemin e targave dhe qarkullimit makinave dhe kufizimin që Serbia i vendos shtetasve të Kosovës, Albin Kurti dhe qeveria e tij po ja vendos një kufizim qytetarëve të Serbisë. Dvim tek problemi i katërt, që të jem shumë eksplicit në këtë çështje. Unë jam pro reciprocitetit të Kosovës me Serbinë, po jam kundër reciprocitetit Albin Kurtit me Amerikën dhe Bashkimin Evropian. Pse e them këtë? Në dy shtetetorë të fundit ka ndodhur dy ngjarje. Targat nuk janë ngjarja më e rëndësishme. Tre ditë më parë qeveria e Kosovës ka refuzuar projektin e sfidave të milenjumit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për investimin 200 milion dollar të shtrimit të gazit natural nga Greqia, Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Dhe i ka krijuar pengesa projektit të sfidave të milenjumit. Dhe sot jo rastësisht presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Biden, nuk e ka përmendur në fjalimin e tij në Organizatën e Kombeve të Bashkuara si prioritet dialogun Serbi-Kosovë, pra mes shqiptarëve dhe serbëve. Së pesti, duhet jemi të qartë si së pari si katër ishin, pikat. Jo, ishin katër kritika, edhe një vlerësim. Kritika e fundit lidhet me një problem principial, konceptual. Duhet jemi të qartë që nga vonesa e dialogut nuk humbet Serbia. Nga vonesa e dialogut humbet Kosova. Nga kufizimet dhe izolimi i Kosovës, qoftë në Ballkan, qoftë në raport me fqinjet, qoftë me BE-n, ajo që humbet është Kosova dhe nuk është Serbia. Çdo vones, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit. Po pse humbet Kosova? Ju lutem. Sepse. Ma argumento, po. Ne atë që ne fituam luftë, fatkeqësisht ne po humbasim paqen. Nëse do të shikojmë raportet ndërkombëtare të Kosovës dy dekada më parë, aleancat e forta euroatlantike dhe mbështetja pa rezerva për pavarësinë e Kosovës nuk është sot ekuivalente e njëjtë dhe e barabartë në lidhje me forcimin e shtetit të Kosovës dhe njohjen e pavarësisë së Kosovës. Dhe po të shikojmë progresin që ka bërë Serbia në raport me ata që deri dje ishte në luftë. Kosova ka ecur si breshka, Serbia ka ecur si Ferrari. Dhe kjo është e papranueshme. Që Kosova të humbas çdo ditë dhe çdo javë aleanca, unë dal në konkluzionin që vonesa e dialogut me Serbinë ose pavësia e kuptoj, për ta konsideruar si prioritet në gjashtë, nuk bën gjë tjetër, vetë është një lloj fudulloku që ne i bëjmë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, të cilat në çdo kërkesë të tyre na kërkojnë që ta kemi prioritet. Sa bukur e tha zonja Tahiri, ne nuk jemi të kërcënuar nga Serbia. Pse i thatë ju? Sepse tha jo, ati janë trupat e KFOR-it, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë trupat e NATO-s, pra ne kur vjen puna për të ruajtur pavarësinë dhe sovranitetin, ne duam Amerikën dhe BE-n.
Po kur na jep këshilla Amerika dhe BE-ja, ne i themi prit ta mendojmë pak se ne jemi shtet sovran. Dhe kjo nuk është as atëherë, dozë, një informacion, një konfirmim. Dhe asnjëni amunde për shkrimin e integritetit. Po, Tahiri, do vi ke juve edhe për një konfirmim të asaj që thot Big Gas Sjellsin Spahiu, është përfundimtare kjo, sepse në informacionet që kam unë nuk është përfundimtare ende. Prandaj desha jeni, desha nëse me dhënë. Ka refuzuar përgjigjen në parlament të kryeministrit kësaj gjëje, që ne po bashkëpunojmë, kemi bar nuk mendoj që është një problem, nuk është problem. Po, duhet të shohim këto informacione, po. Shiko. E do të shohim parlamentin sot. Atë japim disa po. Do të them argumentin sepse Krishniku shkoi për te temës që jemi duke fole dhe unë e mirëprita, por kam nevoj të japë mendimet edhe reagimet e mija. E para sa i takon Gas Sjellsit, është e vërtet që qeveria Kurti mbeti shumë e eshtur një kohë, dhe kjo natyrisht që po cenon të marrëdhëniet me aleatin kryesor Amerikan, mirë po këto ditë Krishnik ka qenë një komunikat e ambasadës amerikane në Kosovë, e cila e tha zyrtarisht që bisedimet mes qeverisë tonë dhe palës amerikane po vazhdojnë rreth çështjes Gas Sjellsit. Po jap këtë sqarim që mos të nxjerrim nga ky debat konkluzionet pa bazuar. Tani të dalim tek këto puna e Ferrarit, a Lexus, a cilën do me përdorë për Serbin. Krishnik, kur të lufton dikush, kur është agresor dhe ti je viktim dhe të shkatron dhe të vret, natyrisht pas luftës, agresori mban emnin historikisht agresor e gjenësit bërës, dërsa ne si viktima bartim pasoja, se derisa ne Krishniku ringritëm mas pari shpirtrisht, mas gjitha tyre humbjeve, pra vrasjeve, gjitha kategorive, u desh të ringritemi shpirtrisht për të filluar shtetëndërtimin. Dhe natyrisht ne nuk kemi mund të jemi Ferrari, si kemi pas shpirtin e plagosur. Por, unë dakord jam me ty nëse flasim për korupcionin. Se korupcionin, spaku në Kosovë, nuk u desh të ndohë. Pse? Se shqiptar dhanë jetën për liri e pavarësi, u desh të jemi qeveri të ndershme. Por ja që u bom si gjithë Balkani, si Shqipëria e Serbia e gjithandej të korruptuar deri në fyt. E fundi që desha të them, ajo që Kurti nuk e ka pas qasjen pozitive ndaj SBA-ve, herën e parë ra për 2 muaj. Sidomos kur u deklaru e bëri edhe një krahasim te për ofenduse, jo shpia e bardhë dhe kuqe e verdhë, ishte shumë ofenduse, dhe ra për 2 muaj. Po më duket që ka marrë pak mësim që një shtet zhvillohet jo vetëm nga brenda, por edhe në marrëdhënie ndërkombëtare, sepse shteti është i plot në qoftë se di të bëj politikat e jashtme dhe të mbrendshme, sidomos me aleatët strategjik. Shikoni, mund të duket që shumë shpesh unë po e përmend SBA-n në sonte, po ta dini, unë 10 vjet kam bërë diplomaci në emër të Kosovës dhe mund t'ju them, derisa e kemi bindë Amerikën të dalë në anën tonë, kanë qenë 10 vjet argumentime. Pra, kur e bindëm, ndroji historia jonë. Unë mbyll epoka 100 vjeçare e robrisë dhe ne u bëm të lirë. Pra, pre antina erdi mbështetja kryesore. Pra ndaj, alianca me Amerikën vërtet duhet të kultivohet si me parimet e të drejtës ndërkombëtare dhe me interesat nacionale, natyrisht. Okay. Po, e Kurti kemi një vonesë shohim, tani ajo zdia e dini, parlamenti erëzoi marrëveshjen e Washingtonin, ndërko që qeveria amerikane e Bidenit e mbështet marrëveshjen e Washingtonit. Edhe ajo, kjo është një përplasje, por shpresojmë që do të riparohet. A, unë kam një koment, jo se është shumë e rëndësishme. E para njerë, edhe po qikosh diskutimin e sosëm në OKB të prezidentit Biden, pambarësi se sekretari shtetit tha që ne jemi dakord me gjithë politikën e administratës kaluar për lindjen e mesme, politika e re e administratës Biden është krejtësisht e ndryshme. Është politika e dy shteteve, të cilët duhet konkurojnë, edhe Palestinës, edhe Izraelit.
administrata Biden është krejtësisht kundër politikës së Trumpit në lindjen e mesme, ashtu si ç'është edhe për në Kosovë. Edhe për marrëveshjen në Washington, ke një Twitter të presidentit Biden që në atë kohë, bile në shtator të 12, po jo, pse nuk i ditë gjitha të një prit. Po të lutem, jo të lutem. Unë të respektoj shumë, por ka një gjë, e para, marrëveshja nga një superfuqisë si Shtetet Bashkuara të Amerikës respektohet për arsye të institucionalitetit. Nuk ka gjë në atë. Së dyti, ajo që u bë në marrëveshje, ajo ishte një turp. Bile, edhe mbrojtja nga disa nga juve, që nuk e mbrojtët qeverin Kurti, kur u rëzua në mënyrë të pa drejt, nga një cowboys, lobbyist, i cili bënte politikën e Beogradit, brënda në shpinë e bardhë dhe për të quar, do më thënë, një fitore në politikën e jashme, kjo nuk mund t'jemi kaq naiv dhe mos kritikojmë. Tani unë po vete me Eni, jo më falë, ta mbaroj unë pasaj e diskutoni ju, dakor, në lidhje me pyetjen tuaj që është shumë e rëndësishme, Eni, në lidhje me gazetarin Tim Gjudaj është, do me thënë, me të drejt, për arsye se sot, në gjithë perëndimin po diskutohet, a do mbështeti Shtetet Bashkuara të Amerikës, vëndet të cilat janë kritike nga fuqit revizioniste, si që është Ukraina, si që është Kosova, si që janë, dhe po qikosh, Rusia po shtynë Serbin, që në këtë moment krize, në thonjë sa, për provë nda i Shtetë Bashkuar të Amerikës, për të patur përfitime në politikë në jashme, vuqë që i merë kraun nacionaliste. Kurti nuk ka bërë asë një gjë, dhe unë janë dakord me parafolësit që reciprocitetin mund të bënde në shumë gjëra. Por kjo është një provë, dhe ndërkomtarët po shikojnë se sa largë do të shkojnë, se të themi drejtën, vuqë që i... Shkojnë në konfrontim, për arsye jo, nuk ka konfrontim, po ka provë. Pse jo, pëse nuk shkojnë? Po nuk shkojnë për arsye se Kosova mbrojt kur ishte pjesë e Jugoslavis, jo më tani që është një shteti njojtur nga 110 vëndet votës. Sepse, shiko, shumë bajet rendit ndërkomtar, mbrojnë vetë vetën ndërkomtar, nuk mbrojnë vetëm Kosovën. Cili është qëllimi trupave, i quarës e trupave nga dyja palet atë? Dy janë qëllimet e ti. Një provokacion, deri ku do qëndroj, do me thënë, perëndimi në këtë raport, sepse Kurti ka vendosur një raport drejt. Reciprociteti në thelë është respektimi dy republikave barabarta. Tani, a i thotë, jo, Vučić i thotë, ja pa aty të dalun, Vučić i thotë që këtheti këtë vendim edhe a i ta diskutojnë pasaj në Bruxelles. Do me thënë, a i kërkon që ta depersonalizoj një qeveri dhe të thotë që unë në këto negociata unë do presë kohën kur ju të bindeni që duhet njip një atë që më takon Vučićin. Do me thënë, kjo është. E dyta, Vučić me politikën e ti nacionaliste, është gjithmonë, e kemi thënë që nacionalizmi rus në Serbi, prevalon bi nacionalizmin sërb. Dhe është pengu i kësaj. Nuk bëhet konfliktor. Konfliktin nuk ka konfliktor. Pse i kanë quar trupat? Më falta. Në thani një paqarësi që është bajegi shqetsuse. Se tendenca e shqitje se opinionit si fakt dhe kolajloku për me shtru në atë mënyrë është shqetsuse. Qeveria, shpia e barë, Trumpi, e për kra pik për pik marveshen e kaubojit Trump, si që quajten po e quaj edhe on ashtu. Jo, jo, ka qërë zoti Bushat e ledzon lakësin se shumë interesant. Ka qëndrim zyrtar, se këtë ja kemë bësh publikut, se mandej po futet në lajthitje të interpretimeve tona. Shpia e bardh dhe Biden e përkro kry për kry gjithë të pikat e marveshës. Një, e dyta, është gabim i jonë nëse i qasemi politikës sonë me teorinë e pasqyrës e asaj se qka për reflektohet në Beograd për të pas na në qartësi të pozicionëve tona. Ti ledzojmë hapat tonë për mes pasqyrës e reflektimit të qëndrimeve në Beograd, menoj është lajthitje shumë e rëndë e qasjes që kemi ndaj problemeve tona.
hiqë Beogradin, nuk janë ata standardi i legjitimimit dhe vërtetësisë dhe validitetit të hapave tonë politik. Dhe kjo gabim shumë i madh. Okay. Këtë dishta me thënë. Bushat, duhet... Po presu ne veç mas antit, natyrisht. Po, pa tjetër. Bushat, duhet flasim pak bashkë se nuk e prekëm bashkë faktin që tashmë trupat janë në kufi nga dyja palët. Vuçi që ka quajtur aksion kriminal pozicionimin e forcave speciale policore në pikat kufitare, në jarinjë e Burnjak, për të mbikëqyrur zbatimin e vendimit të masës së Kurtit. Ka kritizer gjithashtu të Kurtit që thonë që kjo masë për çuarjen e trupave në kufi atje ishte e tepruar. Ti çfarë mendon për këtë? Mendon që mund të precipitoj situata atje? I kam dëgjuar dhe unë këto që thua ti që ishte e tepruar. Po, a nuk do ishte më e tepruar dhe më e dëmshme në qovë se do merej vendimi dhe nuk do mbrohej vendimi? Pra, do ishim të gatshëm nga Beogradin, Prishtin, mos them nga këta që duar të rokasin çdo lëvizje antiqeverisë Kosovës në Tiran, për të thënë, ama i pekta burat që marin vendime, po Beogradi këta nuk i pyet e tjere e tjere. Kështu që nga ana e qeverisë Kosovës, se unë jam kundër këti personalizimit autokratik që shpesh themi dhe ne Kurti ose Vučići. Qeveria e Kosovës ose qeveria vetëvendosje, sajde, ne? Se po i personalizuam, pastaj ti bëjmë si monopolet një njeriu, përfundojmë si këtu në Shqipëri. Në këtë kuptim, unë mendoj që qeveria e vetëvendosjes këtë e kishte mas të domosdoshme. Dhe nuk është një mas e shkëputur për ta lidhur me debatin që po bënim pak më tej. Unë mendoj se ardhja e kësaj qeverie ka dashur të ndrojë ekuacionin, të përmbysi fabulën. Në të shkuptim, në kuptimin që kur ka nisur procesi i negocimit me Beogradin, ose që nga dita e pavarësisë le ta marrim mirë në 2008-ën, të shtruar një pyetje. A ka qenë Beogradi në ekspansion dhe Prishtina në tërheqje? Unë mendoj se po, sepse ne arritëm në fund me Hashim Thaçin që të hapim temën çfarë duhet japim Beogradit për ta kënaqur, për të arritur në marrëveshje. Qeveria vetëvendosjes do ta përmbysi këtë fabulë. Dhe prandaj po të shikosh kthimi i fjalorit për të shkuarën, që nuk është e kota ajo që thot Asholli që duam t'i tregojmë Amerikës. Jo, është një ripozicionim në dialog. Edhe veprimi i fundit është një lloj ripozicionimi. Pra, ne nuk mund të sillemi si konet e urta të Amerikës, që këta janë kupton ripozicionimi. Si? E kam pa qartë që ka do të thotë ripozicionim në dialog, në kontekstin e qeverisë aktuale. Jo vetëm në dialog, në të gjithë marrëdhëniet. Mundova ta shpjegoj, por ndoshta s'kam qenë unë i qartë. Problemi është mënyra se si shqiptarët u sollën në raport me Beogradin, me një lloj përujësie ndërkombëtarve deri diku drejt, që na kishin çliruar, dhe hëta bëjmë dhe këtë hap dhe mos ngrem zërin për atë që na takon. Hajde ta bëjmë dhe këtë kompromis se na kërkon Amerika ose na kërkon Brukseli, këta që na çliruan, dhe erdhëm e mbritëm në pikën që Beogradi nga agresor u quajt si faktori që duhet marri prap diçka, o asociacion, o kufi, o teritore. Cilës pik erdhëm, se spjegova në vitin 2008, pikat kofitare janë dhez nga huliganët sërbë, dhe atje nuk ka ekzistu integriteti teritorial i Kosovës, nga kjo pik jemi nisë. Është 2008, shpallja pavarësisë. Dhe kemë ri në pikën, ku e kemë shtri edhe gjysorin, edhe policin, edhe doganën, edhe kontrolin e të gjitha atyre dhe mbledhjes të tatimeve. Do të thëtë, nëse prej pike zero jem këtu dhe ripozicionimi cilësohet si aftësi politike, nuk e kom qartë komposin. Po flasim për dy gjërat të kundër. Po flasim për dy gjërat. Po flasim për dy gjërat Amerikën, se duhet për te romantizmave. Po flasim për dy gjërat kundër. Firmosja e asociacionit komunave serbe
dikur. Dhe plani Vučić Thaçi Rama për të bërë një zgjidhje me ndarje krijuan jo vetëm Beograd, po mbar opinionin ndërkombëtar, idenë që Kosova është në tërheqje dhe Kosova duhet dorëzoj diçka për ta thënë për po, duhet të heqë lokma nga trupi i saj për të marrë njohjen nga Serbia. Ky lloj mentaliteti do një ripozicionim. Dhe si bëhet ripozicionimi? Ta kemi qartë se mos ta përsëris më se po kërkojmë fjalën e gjithë. Ripozicionimi është çfarë problem? Gjithsesi, gjithashtu ka përplasje. Të pyeta konkretisht për përplasjen e trupave në kufin. Nuk do bëhet luftë, më jo, është çështje ripozicionimi, prandaj ta thash. Është një politikë se kemi edhe Serbin që i qoj aty. Jo, pra, se, ka një kutësia aty që të ketë tensionina? Se është... Apo show për të duja palet? Unë mendoj që nuk mund të ketë... Po sigur ushtria serbe ta poshtroj ushtrinë në Kosovës. E ke parasysh që nuk ka për të bërë luftë. Kësori në njërë. Ja, do vi. Në sa ti livi një katër ushtar nga forca speciale dhe ti lejtë livur aty. Po mund të ndodhi. Po mund të ndodhi dhe kush del i fituar nga kjo punë? Del i fituar, mendoj unë. Kurti? Edhe ky që skenari me i kejtë, po nuk ka rëndësi kurti... E poshtëron, kurti... Jo, nuk e poshtëron. E poshtëron që skenari. Iden që nuk është shëngjëli, po është djali që ke përbal. E mbani mënd shprejen e Hashim Thaçit me Kravu Qiqit, ne nuk jemi djem të këqi që mund mos ta jep një mundësi për marrëveshje. Pra, djallit i duhet vëndin, që nga njerëzit që po e shesin Kosovë në tavolinë, basi e shliruan vëndin, po e shesin në tavolinë. Po jo me këso logikë të për shkuar, edhe për fati në vërtetat. Bilet, ta bëra shpjegimin që më shumë, se unë i urej këto termat jo trahtari, jo konspiracionist, jo spionit. Mirë kone të Amerikës atërë. E, do me thënë, nga një loj veneracioni për këtë përëndimi që nga dhe erdhëm në këtë të regje. Po pa perëndimin të hyrë në Prishtinë brenda dy ditësh. Ky është ekuacioni, pra a duhet të ndruar apo do vazhdojmë të regje? Po fjalën e duhet të ndruar apo pozicionimi nuk bën fare sens nëse nuk ndërlidhet me qëndrimet zyrtare të Bashkimit Evropian dhe Shtëpisë së Bardhë. Në deklarimin e Biden, që të spjegoj që pozicionimi nuk është në takotin tonë ekskluziv, sepse kem pika... UÇK-ja ishte organizat terroriste, duhet të kesh dignitetin për të mbrojtur idete tua që dhe perëndimit respektoj. Në qoftë se ti sile si kone perëndimit, as Beogradi as perëndimit. Do të jenë në shetit, si janë ndonë të ndryshe për UÇK-ja. Ndonë të premisa fëllëverike e jënë gabume. Po, Biden ka qëndrim zyrtar, marrëveshja finale, do t'ju dhem dy palve, për me reduktu ka shtjesht. A është me... Tahiri. A është me rëndë të marrë fjallën gura, se vetë mund e këtu shemë. Shikoni, e para, ideja e djallëzore e ndryshimit kufive nuk e dopsoi pozicionin e Kosovës, sepse Kosova e përmbysi idejën për ndryshimin e kufive. Ishte Kosova me gjithë strukturat edhe qeveritare edhe politike edhe ne që ishim themelusit e këti shtetit që u ngritëm dhe blokum këtë ide dhe ditëm të lobizoj me Berlinin e me Washingtonin e jashtë qarqeve të dhëndrit Trumpit. I gjetëm rrugët edhe përmbysëm. Duke përmbysur idenë Thaçi, Rama, Vučić, ne u pozicionum fort fuqishëm në Bruxelles. Kjo për andin, mendimim andin. E dyta, zotin eshë u befasova për sovranistat e juj nga vetëvendosja. Po more, zotni, po a nuk e dini që na jemi ata që i kemi shliru Kosovën, lidhja demokratike dhe na dhe unë si një prej udhezëve dhe ushtria shlirimtare e Kosovës dhe udhecit e saj. Po që shumë po vetëvendosja e pas luftës, me qenë sovraniste dhe ju harroni historikun e sovranistve e shlirimtarve. Shikoni, une kujtoj se ka një problem të ju. Pre që jeni ngop, pre pushteti të Ramës, ju ta shpëtimin e keni pate Albin Kurti. Albin Kurti bëri shumë fushat që sa ta marë Kosovën e marë edhe Shqiprin, madje
atë shumë bëri fushat sa nuk erdi me bofare fushat në zgjedhje të mendu që fitoj Kosovë 50%, do të fitoj Shqipërinë dhe humbi atje. E kemi pak problem këtë punën e euforisi, i marim gjanat edhe i natet, i risim, i kthejmë në një mendim politik. Duhet kemi shumë kujdes, se e thatë edhe vetë Bideni nuk e ka njohur marrëveshjen e Washingtonit. Unë ju po ju thom edhe njëherë, zyrtarisht nga shesh shtëpia e bardhë dhe nga ambasada në Kosovë, zyrtarisht është thanë që njëhet marrëveshja e Washingtonit. Me të mirat edhe të këqijat, ka të këqija, e ka përmend Ujmanin, nuk është mirë, po e ka të mirën që një superfuqi botërore na njofti Izraeli, fal asaj marrëveshje, Kosova bëri një fuqizim geostrategjik, pra nuk mundemi ashtu leti i hudhim gjanat, edhe e treta, se s'po du me e zgjatë shumë. E treta, të shohim çfarë po ndodh tutje. Shikoni, ky reciprocitet është vetëm një hap minimal në atë që ka premtuar qeveria e vetëvendosjes. Po ata morë kur kanë arë kushtet për reciprocitet plot, kjo është veç një hap i vogël. Le të shohim çfarë po ndodh në të ardhmen, sepse vetëm me këtë hap nuk është mirë me pa që e përmbushi premtimin e madh të sovranistit të Zotit Nesho. Mirë, unë kisha një falenderoj zë... Dale, se më përmëndi do ke... Po pra, dakor, po, shkurë jo, shkurë fare, e falenderoj për këshillat zonjën Tajeri edhe për atë... Edhe duni me respektu, jo veç këshilla, respekt për ne që kemi qliru këtë vend. Jo, pa tjetër, a, jatë lutem. Edhe qarë do me thonë që s'duhet a vlerësoj këtë qeveri? Nëse para me e ti përmenë sovranist Kurtin që ka lidhë masë para ju, ju historia do t'ju vlerësoj, ju vlerësoni vetën, e s'ka nevoj të vlerësoj edhe qeveria, po ata analizën që bënë, që në qofë se jemi frustuar në nga rama. Sistemin e vlerave duhet gjithë me ditë me vlerësoj, jo, para me e kemi sovranistin, njeri u që ka dalë masë luftës, për mes djegjeve dhe protestave. Ore, ju keni, shikoj, ju keni probleme tuaja, meru një me të, unë nuk e një fare, ase kam takuar në njerë, atë, por, mendoj që në këto momente, përqasja e ti është shumë pozitive, shumë e dignitet, nga cila duhet mësoni dhe ju që e keni shliruar atë vënd, se si duhet a bënit politikën, dhe mos të qoni të riftu. Se kur thoni, për shëmbëll ju që jeni krye negociatore, që mendoni që një marrëveshja e Washingtonit ka vlerë, se ka thënë njëri një deklarat ose tjetri një gjë, edhe kjo më vjen për të vërë në dyshime dhe analizën time. Për jo. Falenderi shumë për këshilla, po vazhdoni e barabar. Sa për atë, merita tua janë shumë të mëdha, nuk i vë njëri në diskutim. Por nuk mund nga pengojnë të vlerësoj edhe Osmanin edhe Kurtin, si thotë Bushati mos i bëjmë në kult edhe ata, se kryojmë edhe gjelozi. Po unë e përkra për këtë vendim. Po jo, edhe shaj, po ne flasim vetëm atë e kur kemi bërë luftën. Pa, s'ka problem, s'ka dhe e fare. Atë këtu jemi me i përkra se janë për të mirën tonë përgjëtshme. Ne do të vazhdojmë debatin, shumë pak publicitet, shumë pak, mos largoni, do të vazhdojmë debatin, do të flasim për reagimet e Ramës, reagimet e Vučić, sigurisht tensionin në kufit Kosovës, po do hedhim edhe një vështrim për të kuptuar se ku do të shkoj tashmë dialogu Kosovë-Serbi. Eci me publicitet. Ambasadorët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës i kanë shkuar sot në zyrë kryeministrit Albin Kurti pas vendimit të reciprocitetit për targat e Serbisë pasi një gjë të ngjashme Serbia e ka aplikuar për autoveturat nga Kosova për më shumë se 10 vjet. Zyra për mediat në kryeministri bëndë ditur se Kurti i tha ambasadorëve të Quintit se tek reciprociteti i targave të përkohshme për veturat ose Kosova, ose Serbia kanë të dyja të drejt, ose e kanë të dyja gabim. Pra si pas Kurtit, ose do t'i mbajnë ato loje targash të dyja shtetet, ose do t'i heqin ato, edhe Kosova, edhe Serbia. Në deklaratën e lëshuar nga zyra e kryeministrit të Kosovës, nuk bëhet e ditur për qëndrimet e përfaqësuesve ndërkombëtar. Po sot e reagoi dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili tha se Kosova duhet të ndryshojë vendimet e saj të këqija
ose në të kundërt, shteti i tij do të ndërmarrë masa pa specifikuar se për çfarë masash bëhet fjalë. Vučić e quajti aksion kriminal pozicionimin e forcave speciale policore në pikat kufitare në Jarinj dhe Bërnjak për të mbikëqyrur zbatimin e vendimit të fundit të qeverisë për reciprocitetin në çështjen e targave të automjeteve. Rikthehemi. Këto ishin takimet me ambasadorët, duket sikur nuk kemi ende asnjë lajm për të kuptuar nëse palët do të afrohen në qendrime, nëse do të kemi të reja apo jo. Gjithsesi, pyetja në tavolinë mbetet edhe kjo: a ka shanse që Kurti të tërhiqet, pra të kthehet, i kthehet një bumerang ky vendim Bushat? Me sa kemi informacionet e para dhe nga deklaratat që ka dhënë vetë Vučići për mediat e ti, duket si kur presioni i parë ka qenë për Vučićin. Pra, ambasadorve të Quintit që kanë shkuar, Vučići doli tha dhe zgjidhja juaj nuk pranohet, unë nuk ja bëj këtë servis e tjerë e tjerë. A mund të ndryshoj krah presionin ndërkombëtar që ta detyroj Albinin të tërhiqet? Edhe mund ndodhë dhe nuk mund vjetë bastë, por problemi është edhe në qofë se qeveria e Kosovës tërhiqet. Pozicionimi i këti problemi, nxjerrja e palës tjetër, pra e Serbisë në pozicionin që kush nënshkruan marrëveshje, nuk i zbaton ato, jep avantazh Prishtinës për momentin. Unë nuk di vetëm nëse serbët përdorin një kartë, që thonë vërtet ne këtë e kemi firmos dhe nuk po e zbatojmë, por edhe ju e keni firmos asociacionin dhe s'po e bëni akoma. Pra, hapja e letrave të atyre që palët kanë marrë angazhime dhe nuk kanë zbatuar, kjo mund të përbëj pastaj problem. Tahiri, mendon që ka një shansë të kthehet ky vendim nga Kurti dhe çfarë kosto do ishte nëse do ndodhte? Sigurisht nëse ndodh do jetë në presion ndërkombëtar, besoj. Jo, nuk besoj që kthehet pas Kurti, sepse ka bazën ligjore, është marrëveshja e Brukselit, edhe është evonuar prej 2011-s, pra nuk është vetëm 2016. Natyrisht, edhe na kemi obligime tona, si që tha Andi, por kjo ka qenë ma e hershme, po zbatohet, natyrisht me kohë dhe Kosova duhet i kthehet obligimeve të marrëveshjeve të pazbatuara. E kuptoj. Hila, edhe në Beograd është mbajtur sot seanca urgjente e Këshillit të Sigurisë, për shkak të gjendjes së tensionuar për cilën folëm në veri të Kosovës, pas asaj që Vučić, siç thashë, quajti edhe aksion kriminal dërgimin e trupave nga Kosova. Dhe foli për gjendjen e ushtrisë serbe në dhe në Ministrinë e Brendshme të Serbisë, si për armatimet që posedojnë, pra foli nga pikpamja ushtarake. Nuk mendoj që... Këtë diskurë të duket edhe këtë populist? Absolutisht. Apo ka qëllime të mëtejshme? Dere tani Shtetet Bashkuara duket që nuk janë përfshirë në këtë qështje. Vučić është nëna e populizmit, ka edhe një budallas i Vulin, që bënë sikur qarë ka në Nurdra. Është një ushtria reduktuar, ushtria serbe. Në përmasa të vogla, nuk është më jena aja, ushtria Jugoslave, është një ushtria reduktuar në përmasa të, në raport me popullësi, najsa që kanë popullësit e tjera të Balkanin, dhe mos harrojmë që ka marrë një mësim shumë të hidhur në përpara, jo më larkë se 21 vjetësh, si që ishte ndërhyrja e NATO-s, dhe unë mendoj që këto janë vetëm populizmat të Vučićit. Vučići është nëna e populizmit në Balkan, mos harroj. Ka përfuar shumë, mbledhje të sigurisë, dërgimit të trupave. Si që mbledh meta, kur është tërmeti, për shembull, që sigur që ato bëjë edhe, kjo që ato bëjë me këforim brënda, me vëmëndje ndërkomtare, me... Nuk mendoj që ka në dorë të... është për ata kokën zesit, që ka Serbia brënda për të marrë edhe votën e kësaj fashe elektorale. Problemi është se sa do t'i qëndroj Kosova. Unë ndoj që Kurti po esë në një thik me në majtë tehut, sëpse në qëse do lëshoj popularitetit ti si nacionalist do pësoj një goditë shumë të madhe. Por, mendoj që i ka dhe gjitha kushtet mos lëshoj për. Është një marveshje e cila duhet të ishe vënë prej vitesh në zbatim,
dhe besoj që ka përkrahjen edhe të opinionit jo ekstremist shqiptar, ka përkrahjen të njerëzve të qetë, të njerëzve të matur, besoj edhe në Kosovë, në këtë pikë. Apo e përdorë për fushatë elektorale? Pa tjetër që po e përdorë për fushatë elektorale, një qovë se do rezistoj, mos heqi këto targat e përkoshme, mendoj që do t'i javi pikë. Por në qovë se heqi pasaj, do jetë një goditje e madhe. Shënë, qëfar ka thënë Edi Rama sot në lidhje me këtë qështje? Pak më parë më informojnë nga stafi që ka reaguar edhe kreu opozitës Basha, po shohim statusin e Edi Ramës. Po, Kosova e ngrej problemin me plot të drejt. Tani që problemi të zgjidhet dhe reciprociteti targave të garantohet, duhet shmangur bumerangu i ngritjes së konfliktit në këtë pikë, siç ndodhi me tarifën 100%. Duhet që Kosova të dialogojë, Serbia të bashkëpunojë dhe Bashkimi Evropian të ndërmjetësojë. Ska dialogojë në këtë pikë Kosova. Ky koment? Në pamje të parë jep të drejtë. Por mua status i Ramës më duk skandaloz. Pse? Skandaloz për dy arsye. E para reagoj me 36 orë vones. Pra, në qovë se ne Kosovën e marim si në shtetë pavarur, dhe kemi dy shtete që i rinë anash në thojnëza, të cilët kushtetuta e tyre i obligonë të meren me Kosovën, që janë Serbia dhe Shqipria, Tirana dhe Beogradi, shikoni reagimin e Beogradit, shikoni reagimin e Tirana. Si ka mundësi që kryeministri shqiptar dhe qeveria shqiptare mos flasin për 36 orë? Kjo është ana kohore. Ana tjetër, e keni atje, si mund të vijet shenjë barazimi midis Beogradit dhe Prishtinës brënda statusit. Njëri, që a thot, duhet të dialogoj... Serbia të bashkëpunoj. Dhe të bashkëpunoj, pra. Dialogim dhe bashkëpunim është e njëta gjë. Pra, ti trajton dy njësoj kur vetë në reshtin e parë ke thënë që Kosova ngre me plot të drejt. Nga vjen kjo? E dëgjuat fjalorin e Vučićit? Akt kriminal, Kosova do pendohet, do masa që për cilat do i shofim në dite. Shloja Vučićit, jo, vazhdimisht e bëjnë serbët për të ndjerë, do në që Evropa të ndjehet fajtore, po i hynë në hakt Serbisë, që konë që apo nga bëjnë, i thotë. Dakor. Dhe për një presion që... Nuk duhet të marim si etalon Vučićin, në? Jo, duhet të marim si etalon Vučićin. Por mund të dalim simpatik, duke vë në dukje gjuën e Vučićit. Shiko, nuk duhet të marë fare në mbrojtje Ramën, po mos haro që ka një debat 10 vjeqar, jo, që mos ta te kalosh, ka një debat 10 vjeqar për paternalizm të politikës shqiptare ndaj Kosovës. Dhe bile... Jo, flasë për raport në Vučićin, jo për paternalizm. Raport në Vučićin, po... Jo, në vonesa e reagimit të Ramës, është tjale. Do me thënë, është forma që është vonesa dhe është përmbajtja që është qëndrimi. Po Vučići ka folur për targat e Kosovës, këtë kuksit. Qeveria e Kosovës ka Prishtinën. Është Prishtina që i del për Zotë. Në që ose do flisë për targat e kuksit, nëse ka tjetër raport e Rama me targat dhe Vučići me targat. Nëse Kosova, imaginon, ndoshta në nërë të gabuar, që ka një aleat në Tiranë, mua im duket një status një zyrtari burokrat të Bruxellit. Pra palët të dialogojnë, të bisedojnë... Po mirë, qa të thoshe, albanofobia? Minimumi që mund të thoshe? Ne njojmë Ramën që shpeshe te i kalon kostumin e kryeministrit, se i ka veshur vetës dhe petkun e intelektualit që nuk i frenon dot mendimet dhe idete vetë. Dhe në këtë petke kemi dëgjuar që të kritikoj dhe të fshikulloj lideret e Europës nga Macroni të Merkeli, se nuk presin Afganët. E kemi dëgjuar të fshikulloj dhe të përgojoj shumë lider të tjerë perëndimor që bjen pre e ksenofobisë të vëndeve tyre. Se që thonë për Macroni që avar njëri jo burë, të vëndeve të tyre. Pra, Rama fletë me gjumë edhe i godet dhe lideret e përëndim.
Ore gjeni 4 vjetet e fundit një kritik për Vučićin. Në sytë Vučićit ka bërë telef gjithë liderët e Kosovës, por për Vučićin s'ka thënë kur asnjë fjalë. Dhe prandaj problemi im është që nëse do të mbash një qëndrim për këtë punë dhe nëse do të ndihmosh Kosovën, mos u bëj paternalist, por trego edhe ti jepi mundësinë ndërkombëtarëve të shohin se ka Kosova përballë. Dhe po të donte Rama me ato shprehjet e Vučićit bënte cirk, por gjithë talenti i vet i ndrydhet kur vjen fjala për të dhënë opinion për Vučićin. Dhe prandaj u deshën 36 orë për katër rreshtë. Pra po thuaj që Rama duhet thoshte si Vučić që akti i Vučić ishte kriminal, ishte... Jo, po të thoshte e kuptoni kë ka përballë qeveria e Kosovës një njerëz që flet me gjuhën e Miloševićit, mund ta thoshte këtë? Nuk e thot dot. Pse nuk e thot dot, Mushat? Nuk e thot dot sepse Dritani më thot për atë çështjen e paternalizmit, unë them që Rama ka dy qasje ndaj Kosovës. Bëhet kozmopolit. Ka problem politika kosovare këtë, po, nuk është bëhet kozmopolit në ngjarje si kjo dhe sillet si zyrtar i Brukselit. Dhe bëhet paternalist kur do t'i imponoj Prishtinës agendën e përbashkët që ka me Vučićin. Atëherë bëhet paternalist. E keni dëgjuar si op i ngren kthetrat, ndërsa kur është puna për denoncuar Vučićin bëhet me mec. Me dy me një diferencë së madhe, vetëm duhet të sqaroj diçka që mos vijem në sofizëm. Me një diferencë së madhe. Në momentet kur është brenda Brukseli, Rama është i detyruar të mbajë një gjuhë moderuar. Megjithatë, aty ka thënë që e lëm këtë punën e targave, do më thënë, si teknik diplomatike, targat, iku kjo punë, mbaroj, do jenë targat e përkoshme, po hajde gjejmë gjuhën e bashkëpunimit. Është një rekomandim për teknik diplomatike. Dhe përsa i përket gjuhës Ramës, është e vërtetë kjo që thotë Andi, po, ka gjuhë me kolorit, me batuta, me epitete, i përdorë për të gjithë, po mos harën që këtu... I thajet për Vučićin, i ngurtso, për Vučićin bëhet eshk, eshk! E ka pik të dobë qysh nga kërë basketbolit, dakor, e lem që qysh e luani basketbol të dy e kanë pik të dobët. Por mos harën që në këtë pik është në mes Brukseli dhe nuk mund të filloj të flasë është si me terma jo albanofobia, një, sepse është një pikë shumë e vogël puna e targave prej letrave që të hynë në lojë të rëndë Shqipëria. Po, është precedent. Të gjithëve mund të shohim si precedent. Është një lloj provë gjenerale. Leta lënë Vučićin të përdori gjuhën e vet, të mbledhi Këshillin e Sigurimit, të mbledhi. Leta lej Vučićin. Okej, është tani edhe më njëherë do vite juve tash shohim Tahiri. Po, do vite gjithë. Në fakt mua nuk po më duket kjo deklaratë paternaliste, përkundrazi. Mua po më duket serviliste, edhe mu duk që vajagi shpejt ka reagu Rama, se u desh njëherë me marrë leje prej Vučićit, i ka marrë kohë deri sa është konsultu me aliatin e Balkanit hapur. Pra, ashtë e shpejt kjo deklarat, ka mujtë edhe ma shumë me zgjatë. Sa i përket servilizmit të Ramës, kur gjës është kjo, që ka ndodhi në kohën e lojrave të kufive, që Rama pati kur farë nevoje me hy në çështjet që lidhen mes Kosovës dhe Serbisë, që Rama flet për Shqipërinë, na flasim për Kosovën. Pse hyri? Tek hyri, tani kjo pika e dopë që pas kanë lujt basketbol, është shumë banale, shumë e thjeshtësuar, ishte batut, zonja Tahiri, ishte batut. Dakor, e kuptova, më fal. Se kemi edhe një orë gjysmë që jemi në debat, dhe në lejonë në një batut. Mirë. Të dalim pak, Balkani është në sida që u politike. Më fal, një pyetje, si e konsideroni këtë status të mbështetë Kosovës? Ta thash dhe, servilist, as po të pëlqena? Ndaj kujt? Servilist. Ndaj kujt? Ndaj Serbis. Ndaj Serbis. Dhe, natyrisht, mire pat Andi, me vonesa, po a ipët 36 orë ma vonë vendi am me njerë duhet minutën e parë me dalë mbrojtje. Po ne, na më gjithë me kuptojmë të gjana. Po na edhe po e dim që lufta geopolitike në Balkan, po e banë Serbin që të punoj me kësi aleatësh, që të bëhet hegemon i ri në Balkan, nuk ka hal tjetër Serbia. Serbia nuk donë më këthy
me okupu Kosovën se e ka humbë. Serbia është duke lobizu në botë të bëhet hegemoni i ri i Ballkanit, në emër të gjoja atyre formulave të ruajtjes së stabiliteteve me hegemon nga periudat e kaluara të sistemit ndërkombëtar, dhe Ballkani i hapur pikrisht i shërben për të bërë hegemon. Por mirë që u bllokuan në një trojkë të mirë, dhe nuk mund të përparojnë ma shumë. Shikoni deklaratën e sot me të presidentit të Kroacisë. Hapur thot që Vučići po nxit luftra në Balkan. Ju lutem, unë vetëm edhe sot fola në një televizion tjujin. Rama e ka kohën me ndru politiken. Sa merimi na duke e kritikuar, ma mirë është ai pak të rishqyrtoj qëndrimin e ti, mund tjetë vonë, po ma mirë tash të kthehet drejt interesave kombëtare, shqiptare, dhe të bëjmë konsulta strategjike formale dhe jo formale, se ne Rama jo që përshet, po bashkë me Ramën përshet Shqipëria negativisht, sepse është kryeministër, pra Shqipëria zyrtare, por është qërë, po devion dërsa Shqipëria e intelektualve e politikanve nuk përshet, pra porosia ime edhe sonte për Ramën, të ullet të mendoj të rishqyrtoj, dë braktis skema që kanë erë neo-Jugoslavije dhe neo-hegemonie të Serbis dhe Rusis në Balkan. Kjo porosia ime. Falenderit, spa ju, për pare se të rikëthejmë në studio, të mbarëm e Skype-et. Ke një komend për qëndrimin e Ramës, si vonuar, tha edhe Zonja Tahiri, vonuar, tha edhe Bushati, sigurisht shkuan edhe më teme kritikat e tyre. Ti ke një opinion? Sigurisht që kam një opinion. Besoj që presidenti Vučić është shumë i qartë. Presidenti Vučić konsideron Kosovën zemrën e Serbisë, duke deklaruar disa herë Kosova dhe Metohija. Pra, tonet dhe artikulimi i presidentit Vučić janë tërësisht nxitëse. Dhe është e papranueshme që Shqipëria të luajë rolin e arbitrit dhe Kroacia tjetë më radikale dhe tjetë më palë me Kosovën në këtë proces, ashtu si që tha Zonja Tahiri, ku presidenti Kroat Zoran Milanović sot e konsideroj Vučić si një nxitës lufte ende me ato reminishenca të viteve 90, të para 3 dekada. Minimalisht, sot Shqipëria duhet ishte palë me Kosovën, dhe artikulimi i kryeministrit shqiptar duhet ishte një dhe vetëm një, Zoti Vučić, Kosova nuk është Metohi, Kosova është zemra e Shqipërisë. Por, unë kam vetëm një merak në atë mesajin që kam parë të Edi Ramës. Jo rastisht Edi Rama aty përmend taksën 100%, që ose vini rejnë. Në katër reshta, çuditërisht fut edhe taksën 100%. Tani, unë nuk mendoj që Rama e ka fut aty rastisht taksën 100%. Të gjithë duhet i kujtojmë që në taksën 100% u rëzuan dy qeverinë Kosovë. Urdzua qeveria Kurti 1, urdzua dhe qeveria Ramushan Ajredinaj. Ishte një aksion politik i jashtëzakonshëm dhe një kaos e cila rezultoi zero. Sa rezultoi zero? Mori kosto Kosova, sepse sot Kosova është e pushtuar nga mallrat e Serbisë. Kur mallrat e Serbisë dhe tregtia e Serbisë nuk ka lulzuar në Kosovë si sot? Dhe ku ishte me gjithat kaos të reciprocitetit, në ta shtuquajtur reciprocitet, të taksës 100% dhe sot gjitha jo energji, gjitha jo përplasje me faktorin ndërkombëtar dhe rezultoi zero. Tani, unë dëshiroj dhe uroj publikisht që Zoti Kurti dhe qeveria ti të shkojnë në fund kësaj kauze. Kauza e targave edhe si kur tjetë një kauze gabuar, nuk duhet ketë tërheqje, zbrapsje dhe zbythje të qeverisë Kurti nga këj vendim. Edhe si kur tjetë i gabuar duhet shkuar në fund. Pse? Sepse Kurti vjen nga një takim me kancelaren Merkel që zhvilloj atje në Tiranë. Por çfarë u zhvillua? Kurti i dha një premtim publik zonjës Merkel, ku i tha unë mbështesta dhe jam avokat i procesit Berlinit. Dhe jam kundër Balkanit hapur. Tani ku konsiston Berlini, procesi Berlinit? Procesi Berlinit ka 4 shtylla. Lëvizjen e njerëzve, lëvizjen e lirë të njerëzve, lëvizjen e mallrave, lëvizjen e kapitaleve, dhe debatuam jam në kaluar, po. Tani, me një fjali që ne të hapim dhe debatin, ky vendimi i Kurtit
e zhvillon procesin e Berlinit, apo e pengon? Po, në shikoj që ambasadori do të përgjigjet. Edhe si kur ta pengoj, unë publikisht nuk do mbaj kraun as të BE-s, as të Amerikës së rast, prap do mbroj qeverin shqiptare të shtetit dy shqiptar qeveris Kurti. Por, në qovë se BE-ja, Gjermania dhe Amerika dalin dhe tonë kjo është kundër procesit Berlinit, a ja vlen që Kosova të marri një kosto politike shumë të lartë vetëm për disa targa, kjo është një debat që ne duhet të vazhdojmë. Po, por ama, edhe marveshje që vetë Brukseli ka firmosur dikur, duhet të regoj respekt për qeverinë e Kosovës, shtetin e Kosovës, dhe t'i zbatoj ato, se Brukseli ka me ndërmjetësin e Brukselit, apo ja? Unë nuk e shohë si politika. Reciprociteti është një koncept juridik që lindë bitë të drejta. Dhe duke lindur në bitë të drejta, procesi reciprocitetit duhet të fillonte nga disa të drejta shumë më avore nga universale që i takojnë shqiptarve gjë. Po. Por tani jemi përbalë një pak të kryer. Ti nuk ishe kundër, apo jo, këti vendimi? Absolutisht, dhe sigur ti gabuar, nuk jam kundër. Nuk jam kundër, sepse përbalë një debati me Serbinë, ne duhet rështohemi me shtetin shqiptarë të Kosovës. Ambasador, edhe faktorin e komtar të pakton për lobimet e veta, për marveshjet për cilat kanë nërmjëtësuar, duhet të regojnë pak respekt, apo ja? Pa diskutim, dhe kjo ishte, por në ratë parë se po diskutonin për... I kërkohet qeverisë Kurti të rriqet në këtë gjë. Po diskutonin për Ramën, dhe duhet bëj një koment, nuk i heq asnjë presje analizës bërë nga Bushati, me shumë ollësi edhe me mprehtësi për ta gjykuar. Unë do të thosha më tepër që është një aleancë që e paraprin me Vučićin, për arsye sepse, si që tha dhe Merkeli në Shqipëri, ata janë vetë ofruar për të thënë që ata janë dy liderat që stabilizojnë Ballkanin, edhe si të tillë ata kanë një aleancë të ngushtë, edhe kjo aleancë po e qonë deri në qëndrime antikomtare të Zotit Rama me Open Balkan. Jam shumë dakord me analizën e zonjës Tajiri, por duhet të them që Zoti Rama, në këtë rast, jo vetëm që është i vonuar, po është një oportunist i cili, në rastet kur qeveria e Kosovës ka kërkuar ndihmë nga shteti am për çështjen e genocidit, nuk ka dhënë asnjë përgjigje. Që në fakt është një detyrim i shtetit dhe bashkombësave për vuajtjet që ka pësuar kosovarët gjatë regjimit kriminal të Miloševićit. Është i vetmi lider i cili nuk është prononcuar për këtë, po ka gjetur argumente edhe ka thënë se që kanë bërë ca rezolutan për para Partia Socialiste. Ja kanë kërkuar gazetarët kosovarë, drejt për drejt i është shmangur. Në këtë rast ka të njëjtin qëndrim. Do më thënë, për Zotin Rama, ideja për të qënë bashkë me Vučićin, atje ku ata duan të shkojnë, është shumë e rëndësishme se sa interesat që ka me pjesën tjetër të kombit që është Kosova. Pse? Sepse pikërisht projekti tyre i përbashkët që po kalon është si mund të anashkalojmë Kosovën, që shqiptarët mbeten të respektuar si pas Vučićit, por Kosova mund të ndahet dhe kush dojle të vi me Tiranën, unë e pranoj. Kjo është filozofia e reje nacionalistit Vučić. Dhe për këtë gjë, unë mendoj që Rama është viktim e kësa gjëja. është viktim edhe në mënyrë konsekuente, po i shkon drejt një rrugë të gabuar. Viktime kujt është, ambasador? Si? Viktime kujt, se Rama nuk para portretizohet si viktim, a i viktimizon? Jo, a i është viktime delirancës të ti, që kujton se po bënd diçka të madhe. Unë nuk e jam si Bushati, nuk akuzoj njëri, asë për qështje trapia, asë për gjëje, por a i mendon që bënd diçka të madhe. A i mendonë që dëjapi një zgjidhje një këti problemi. Edhe tani në rolin e ndërmjecit, si kur është, do me thënë, Ursula nga Brukseli, bënë edhe je pëshilla se që duhet bërë. Në fakt, a i duhet ishte palë. A i duhet ishte palë dhe të mbronë të Kosovën. Në këtë veprim të drejt që bazohet në ato norma që e thate dhe juve, i ka përkraur Brukseli që në fillim. Por atë nuk e lënë. Dhe nuk e lënë, do me thënë, në munges të një transparentës, lidhja e dyshimt okulte që ka me Vučićin. Oke, të sholli?
për statusin e Ramës? Po, përgjigjen e Ramës? Mendoj që po i bëjmë disa gabime si ju këndej, si na andej, sepse po flasim për vetën për mes tjetrit. Dhe kështu po e instrumentalizojmë njëri tjetrin për qërim hesapësh dhe për qërim mesajësh politike. Kjo është dami që po e abojmë vetë vetës, faktikisht, sepse në gjdo variant, edhe në kontekstin diplomatik, edhe në atë politik, po edhe atë kulturor, polarizime dhe kontaminime të tila, menoj që nuk i bojnë hajër as Shqipnis e as Kosovës. Do të thotë, kjo është gabim që po e bojmë ose që po hymë gjëna me njëni tjetërin, po damin për ashkaktojmë mas shumë të vetë vetës. Të statusi Edi Ramës në Facebook është një pjesë që është shumë e rëndësishme ku rikëthen në kujtesë 100%. Taksën. Do të thotë, unë e lexoj edhe si një qasje ose një mesazh i ti që është i vjetër në politikë që drejta nuk është e vetë mjaftushme për realizimin e qëllimeve në politikë. Mund të kesh të drejtë, si që ne keshim të drejtë si Kosovë, prej 1912 dhe prej lidhjes së Prizrenit, po e drejta nuk ishte vetë mjaftushme për të na dhënë atë që na takonte në politikë. Na u dashën edhe 200 vjet tjera që të realizojmë një të drejtë. Dhe këtu ka të drejtë, në kuptimin se i fletë përvoja empiria, dhe të thotë politike, sepse taksa ishte gabim, edhe pse kishim të drejtë. Sepse reciprociteti u tha edhe nga analistë të ndryshëm, buron nga pika e trajtimit, jo nga e drejta, sepse është pak ma komplekse, po e trajtimit të tjetrit se si ajtë të trajton ty. Dashoj, gjithësi, e shikoj një status që e mbështet, taksa blokoj, apo jo? Taksa blokoj 100% Kosovën. Dhe na vinin kërcënime të një pas njëshme, nëse mund t'i quajmë si kërcënime, nga Washingtoni, nga Bruxelles. Nuk është një ide gjë, se paralelizmi nuk qëndron. Jo, unë vetëm po them, që ajo që ka është nështë ta më rëndësishmja, është që drejta nuk mjafton për realizimet të qëllimeve në politikë. Dhe mund të kthehen kundër. Po flisnim për Ramën. Po këtë rreshtë e mora që e rikthejmë 100%. Se në qofse e interpreton kështu, atëherë bie që në katër rreshta Rama ketë një kontradikt. Pra, edhe thot Kosova e ngre problemin me po të drejtë, por dhe Kosova do të dështoj se do kthej historinë e jem në hermeneutikën e metaforave tani dhe nuk ja gjejmë skajin. Po, ajo çka po e lexoj unë e drejta nuk është e vetë mjaftueshme në hapat e tu politik drejt realizimit të qëllimit, sepse mund të kthehet në bumerang, sepse ka faktor tjerë për te i premisave të së drejtës që shkaktojnë agenda në politikë. Dhe kjo duhet qëhet edhe kjo mënyrë, po unë nuk po du të futem në cilësime dhe dhënjën e mbiemrave të stërkeshëm për kryeministrin e Shqipnisë, sepse menoj që janë të panevojshme. Të duket normal qëndrimi? Jo, unë po qëndrimin nuk e interpretova fare. Si tjilë, as kohën, as nuk e futa mrena. Që ka dalë për këtë ngjarje nga qeveria Tiranës, është kjo cicërim, jo pelbzim. I vetëmi. Tani, ose do të ignorojmë, ose do të diskutojmë. Ta cilësoj dhe t'ja japë vendin, është barë që s'dua t'ja vëvetës. Po, këtu për këtë barë kemi ardhur. Do me thënë. Po, pra ndaj po e marë barën copa-copa a duhet mbaj qëndrim Tirana për këtë shështje? Shumë e rënsishme në këtë interpretim. Mirë, në qofë Tirana do të apërkante Kosovën me 100% për 100%, ku do të dilnim? Jo, më shumë në optikën time. Jo, po them ja ta zëmë se Tirana i thotë të Ramushit bravo të qorë. Tirana na e përkratë, banë mënd ato filmimet e Ramushit me Ramën bi flamur dhe Ramën që deklaron të është gjetë dur. Êshtë qështje tjetëra, jo, betë fja për marveshën me qeveri, që tha në kufi do të reaktivizoj dhe si ka reaktivizuar. Po pra dhe thoshte që është drejt e pljot, po mandej, tha që është gabim, që mështë të qohën
qendrat e vendosjes. Por çu duhet të mbajë qendrimin se jemi duke futur shpesh, fusim mbajti qendrim Kroacia. Kroacia ka probleme të tjera me Serbinë. Një, është një fuqi tjetër që se Shqipëria bashkë me Kosovën nuk kanë fuqinë Kroacisë. Atyre ti thua duhet të heshtë. Në asnjë pikë. Absolutisht nuk ka heshtur. Ka mbajtur qendrimin e tij, është në shtrim thua. Ajo është më keq se është. Okej, ai po i kujton një diçka që nëse neve futemi në luftë prapë. Jo, un kam një pyetje. Dhe neve nuk shtojmë asnjë valencë. Përkundrazi, mund të humbasim rolin e mediatorit. Kam një pyetje shumë të thjeshtë. Ka 5 vjet që ky njeri që ka marrë në përgoj gjithë Evropën, zguxon të ketë një kritik për Aleksandër Vučićin. Në qoftë se kjo ju duket normale, unë këtu e mbyll bisedë. Jo, ka cilësi me trana edhe për qeverisjen e Vučićit në formë të reagimit në Facebook. Madje ka cilësi po. Zero. A më në në vore një. Jo, jo, ka da. Jo, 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 vore të lëskop po i referoni. Po, ta hiri. Nëse me një vjetët e fundit të thash. Kam dëgju edhe deklarata. Tani Muhammed Viliu. Ta hiri dhe me njëherë të shkoj të lidhe drejt për drejt. Po, ta hiri. Unë nuk ndala të kjo që ishte në klapa për taksën 100%, vetëm me qenë se u debatu dëshiroj të ju them që a i vendimi atërshëm i Haradinajt ka qenë për të blokuar dialogun e Bruxellit, sepse tashma në mra pasken zhvilloheshin këto biseda sekrete të trojkës thaqi Vučić Rama për prekje kufish. Prandaj, si një mënyrë që mos shkohet në Bruxell që atje të hapen gjërat, me këshillimet amerikane, Haradinaj vuri 100%. Pra me këte ra mundësia për dialog, ra mundësia që të zyrtarizohej skenari famkeq pra i hapjes e bisedave të kufive. Jo që do të bëhej, po edhe zyrtarisht do të hapej në Bruxell, do të damton të shumë pozicionin negociator të Kosovës. Kjo është mrapavia e kësaj pune për aksa unë kam mundur të kuptoj. Faleminderit, shkojmë në Mitrovic, me njëherë dhe rikthehemi shumë shpejt edhe në studio më pas. Veliu, përshëndetje, ke qenë gjatë gjithë ditës sot në Kosovë për të vëzhguar të gjitha ngjarjet që lidhen pikërisht me këtë vendim, me vendimin e qeverisë Kosovës për reciprocitetin e targave. Të lutem më thuaj ku je tani dhe çfarë po ndodh? Mirëmbrëma Eni, mirëmbrëma të ftuarve në studio. Ka vetëm pak minuta që jam kthyer nga pika kufitare e Jarinjës dhe këto momente jam duke raportuar nga ura e Ibrit. Bashkë me ekipin e Top Channel kemi tentuar t'i afrohemi pjesës e cila është bllokuar me mjetet e rënda, por ka qenë e pamundur për të avancuar ultimin ton deri atje për arsye se një patrull policie nuk na ka lejuar. Nga ajo se na çfarë ne kemi vëzhguar në tentativën tonë për t'ju afruar pikës Jarinjës ishte kjo. Jo vetëm që në pikën kufitare ka mjete të rënda dhe kjo pikë kufitare është bllokuar, por vërehet edhe një tendencë e re. Shumë makina po i afroheshin pjesës së rrugës dhe kanë krijuar një kordon të gjatë. Pra, makinat nuk shkonin në drejtim të Jarinjës, por ishin të kthyera në drejtim të Mitrovicës. Pra, një tentativë tjetër do thoja për ta shtuar dhe për ta zgjeruar këtë korridor bllokimi i cili nisi që ditën e hënë kur Kosova vendosi çështjen e targave. E gjithë rruga nga Mitrovica deri në Jarinjë ishte pothuajse bosh, kishte makina tek tuk, nuk ishte prezencë të forcave policore, ndërkohë që në pikën kufitare të Jarinës ka forca të policisë së Kosovës të cilët me mjetet e tyre janë të bllokuara dhe gjatë ditës sot më është dashur që oficerët e policisë me shërbim në këtë pikë kufitare të bëjnë rreth 2 kilometra në këmbë për të ndruar turnet. Kjo është pak a shumë situata në pikën e Jarinjës nga ku ne tentuam për të afruar sa të mundeshim, por ishte e pamundur. Duke qenë se ke raportuar për gjatë gjithë ditës atje, sipas informacioneve dhe gazetarët kanë pasur incidente në Mosgaboj apo jo gjatë ditës sotme?
Absolutisht kanë qenë kolegët tanë të zyrës së Prishtinës, ka qenë kolegja jonë e cila ka qenë njëri në mbrëmjen e djeshme dhe e ka patur të pamundur për të kthyer në drejtim të Mitrovicës, madje edhe makina e Top Channel me të cilën ulton të Alberta Hashani, ndodhet e blokuar pikërisht në këtë segment në pikën kufitare të Jarinjës. Është dashur ndërhyrja e drejtorit të zyrës së Top Channel në Kosovë, zotit Alban Bogaj, për të tërhequr ekipin dhe për t'i kthyer ata në Prishtinë. Pra, po, ka dhe incidente me gazetarë të kësaj natyre, blokimi, pra dalje, nëse ti futesh dhe avancon në afërsi të pikës kufitare, ku janë vendosur mjetet e rënda të cilat kanë blokuar rrugën. Si e kanë pritur në vështrimin tënd, duke qenë se ke qenë gjatë ditës atje sot, kosovarët, shqiptarët e Kosovës, këtë vendim të qeverisë Kurti dhe mbi të gjitha faktin që tashmë në kufi janë vendosur trupat? Ekipi Top Channel kanë pritur në Mitrovicë rreth orës 19:00, ka qenë një mbrëmje e qetë, rruga kryesore e Mitrovicës e mbushur me njerëz që vazhdonin rutinën e tyre, ndërsa pjesa pas meje, ura e famshme e Ibrit, vijon të jetë në të njëjtën situatë si që ka qenë me njëherë pas çlirimit të Kosovës, vijojnë të jenë karabinierët me shërbimet e tyre. Pra, Mitrovica ka qenë e qetë, natyrisht që ka patur komente të shumta gjatë ditës sotme në Prishtinë, por ajo që vlen për të theksuar e një është si Prishtina zyrtare, ashtu dhe Beogradi, që ndrojnë në pozicione strikte përsa i përket të kësaj çështje. Albin Kurti nuk heq dorë nga i vendim, dërsa Vučić nga në tjetër ka kërcënuar dhe kërcënimi nuk është e aspektit politik, por ai ka thënë që deri diku nuk e ka përmendur fjalën sanksione, por me sa duket Serbia do të hakmerret për këtë veprim të Kosovës, duke pasur blokime të kësaj natyre, po ashtu dhe në aspektin ekonomik. Me gjitha të, si pas qeverisë të Kosovës, gjatë ditës e sotme, kanë aplikuar për targat e reja më shumë se 1400 qytetarë. Faleminderit për raportimin, Mohamed Veliu. Punë të mbarë. Faleminderit që ishe drejt për drejt në Open. Kaloj më njëherë në një hapësirë publicitare, ndërkohë të shikues dhe rikthehemi për pjesën e fundit. Jam në minutat e fundit, kështu që bëjmë një parashikim të fundit. Nëse serbët nuk heqin bllokimin e rrugëve, si do dalë Kurti dhe qeveria e Kosovës nga e gjithë kjo histori? Bushat. Nëse serbët se heqin bllokimin, po? Nuk është problemi se serbët se heqin bllokimin. Unë rreziku më të madh e shoh që ne dim si vepron diplomacia. Sot ka ikur Quinti ke Vučići. I ka vajt me i propozim që të rriqet. Vučići nuk e ka pranuar. Ata mundojnë të godasin halkën më dobët. Në qofë se i kanë rënë murit me kokë në Beograd, kthehen t'i bëjnë presion qeverisë Kosovës. Dhe në qofë se paketa mund t'jetë, ju bëheni marveshjen dhe Serbia të bjerë dakord për reciprocitetin, pa ju të rriqni forcat, pra zbythuni njerë ju dhe pastaj gjejmë një marveshje dy të Beograd, kjo do ishte, në qovë se do e pranonte, dalja më me turp e qeverisë Kosovës nga kjo njarë. Ka shanset ndodhë? Në Mitrovicë duke njohur qeverinëve të vendosjes dhe duke pasur dhe paranojën për cilën folëm që mund tjetë dhe së fondi elektoral brënda, nuk ka shansë që të rriqet. Mendoj unë. Ila? Me Mitrovicën jashtë kontrolit, qeveria e Kosovë do të ketë shumë të vështirë të mbaj reciprocitetin në raportet e forcës me Serbinë. Gjithsesi, unë e përmenda edhe gjatë kohës e publicitetit, kjo blokada ekonomike e Serbisë nuk do më bënte përshtypje shumë si kërcënim, por më ka bërë përshtypje fakti që gjatë taksës 100% që Kosova nuk e zhvendosi fluksin e tregtisë saj me Italinë ose me Bullgarinë ose me Maqedoninë,
por vazhdoi dhe e mbajti me Serbinë. Dhe kjo është një enigmë e madhe. Dhe përveç enigmë, fjalën enigmë për mos me thënë që ka forca brenda Kosovës që e pëlqejnë flirtin me Serbinë. Mendoj që për sa i përket çështjes targave, nëse Kurti reziston deri mbas fushatës elektorale, e ka të fituar si pikë dhe do ta fitoj. Përndryshe, nëse serbët nuk të rriqen, jeni ky rast që ka ndodhur tani është pajtim me marrëveshjen e Brukselit. Dëshiroj të rrezni një paralele në vitin 2011. Ne si qeveri, në atë kohë, bëm një ndërhyrje policore dhe i morëm pikat kufitare në Jarinje dhe Bërnjak, dhe që ende nuk ishte arritur marveshja, dhe ishte një presioni i yni për të arritur marveshja për vendosjen e kufirit mes Kosovës dhe Serbis, sepse ato pika kufitare ishin të djegura si reagimi Serbis për pavarësin e Kosovës. Pra, dua të them që kemi pasur situata ma të randa dhe ma të tensionuara, por, jo vetëm që kemi fitu marveshe në Bruxelles dhe është vendosë sovraniteti Kosovës dhe kufit e Kosovës, por edhe tensionet u qetësuan jo mbrenda NATO-s, por në një proces dhe me një angazhimeve të faktorve ndërkombëtarë. Tani, kjo është në pajtim me marveshjen, qeveria do të kambgul, pra ju e patë mendimet e mija për këtë vendosjen, po këtë rast do të kambgul sepse është pajtim me marveshjen e Brukselit. E dyta, edhe kjo qeveri e din që proceset e tensionove nuk menaxhohen vetëm mes Kosovës dhe Serbisë, dërhyn pra faktorët të kombëtarë dhe zgjidhet kjo çështje. Tërheqje mrapa nuk ka pse, se pastaj e shkel marrëveshjen e Brukselit qeveria e Kosovës nëse të rriqet pas. E kuptoj. Faleminderit. Spahiu? Mendoj që me këtë vendim qeveria Kurti ka korur dy suksese të dukshme, por mund të ketë dhe një disavantaj. Dy sukseset janë, së pari, sa po u dha nga gazetari njohur i Top Channel, Muhamet Veliu, që afro 1400 kërkesa, pra qytetarë serb, kanë aplikuar për targat e reja të shtetit Kosovës. Gjë që do të thotë që qeveria e Vučić dhe Serbia ka të pamundur të vendosin rresht të gjithë ata qytetarë apo biznese për të ndaluar dhe për të krijuar një izolim Kosovës dhe për të bërë një ndarje. Fitoria e dytë e Albin Kurtit në fushatën e tij elektorale është kthimi në premtimin e tij elektoral për reciprocitetin me Serbinë, duke nxjerr përfundimisht bllok presidentin Vučić për idet e artikuluara prej dy vjetësh për Ballkanin e Hap. Kjo lëvizje shamat e Albin Kurtit tregoi që sa larg është presidenti Vučić për një Ballkan idealisht të hapur dhe për një Schengen ballkanik. Pra se si mentaliteti i tij është tërësisht konservator. Shanset të disavantazhi i Albin Kurtit është që është paksa vendim skuq i qeverisë Kosovës, ku një javë pas takimit me kancelaren Merkel për një proces të Berlinit për lëvizjen e lirë të qytetarëve, mallrave, bizneseve, kapitaleve etj. Hed një hap disi i cili nuk tregon që është një hap progresit drejt hapjes procesit të Ballkanit edhe procesit Berlinit i cili synon përfshirjen e integrimit të Ballkanit nëpërmjet një Ballkanit hapur. Pra, nuk e bëri këtë në partneritet me ndërkombëtarët apo me ata të cilët kontribuan në çlirimin dhe krijimin dhe pavarësinë e Kosovës. Tash edhe nëse serbët nuk të rriqen, çfarë ndodh? Nuk e di se çka do të ndodhë, po ajo çka është ndodhë aktualisht po e marrë me mend. Mendoj që ky akt, nëse mund ta quajmë, është ekskluzivisht i lidhur me zgjedhjet elektorale lokale. Mos të harrojmë, qeveria, ose më mirë themi tash vetëvendosja, ka mungesë të një tregimi, një fabule,
që për herë të parë, do thotë, ndodhet në mungesë të një tregimi elektoral lokal. Sepse premisat mbi të cilat do të ndërtonte atë narracion i ka mediokër. E kam parasysh tre kryetarë të komunave, të Prizrenit, Mitrovicës dhe të Podujevës, që aktualisht janë duke u udhëhequr nga vetëvendosja dhe janë qytete shumë të rëndësishme, ja pamundsojnë këtë tregim, sepse janë kryetarë komunash mediokër, me shumë afera, me shumë skandale dhe me shumë paknaqësi të ndryshme. Dhe të e pas parasysh këtë pamundësi mbi cilën të ndërtoj tregimin, inkorporon tregimet nacionale brenda atyre e tyre lokale. Dhe kjo është një taktizim tjetër i ti për të thënë diçka kur nuk ka çka ofron. Ambasador, po. E mbyllim bashkë me një parashikim. Unë mendoj që presioni nga ana e Vučić dhe sërbëve do të vazhdoj për arsye se kanë zgjedhjet në 22-shin në fillim, edhe ai do përpiqet që tregohet nacionalist, si njeriu që mund ta shpëtojë ose mund t'i japë rezultate Serbisë, por nuk do të jenë në kufit të një krize të madhe. Kjo është brenda kuadrit të Brukselit dhe si e tillë nuk duhet të konceptohet si një shkelje rregulli dhe mendoj që komuniteti ndërkombëtar do synojë që atë që tha Kurti shumë bukur në takime me Merkel, mos shikoni nga neve, shikoni nga Serbia, ai është problemi. Dhe përsa kohë Europa nuk do ta kuptoj që Serbia është problemi në marrëdhëniet që kanë, që e ka krijuar konfliktin e ngrirë, që nuk e pranon Kosovën, këtë realitet që po thuaj 110 vende të botës duke përfshirë edhe fuqitë të mëdha e kanë pranuar, kjo është e pa justifikueshme. A duhet një veprim? A duhet tolerohet më Serbia për atë honeymoon që ka me Europën, duke menduar se një ditë do të futet në Bashkinë Evropiane? Kjo është, unë duhet ta mbyll me shprehjen e ndihmës sekretarit amerikan që i tha Vučićit brenda në Beograd, mos ri, mos i vë bët tha në dy karige të ndryshme, o zgjidh këtej, o zgjidh andej. Sa për zgjedhjet që i themi Kurtit, unë mendoj që edhe të humbi Kurti mirë bën që të ketë një balancë edhe këta të tjerë të fitojnë. Por t'i japim Kurtit atë që e meriton. Në këtë veprim dinjitos, larg pamës, me atë që tha, ja ta mbaroj se nuk unë po t'jap të drejtë, fitoni juve. Fitoni juve dhe merrni lopatën, bëni çfarë doni, po për arsye të kombëtare, të paktën vlerësojni. Kurti mund të jetë çdo gjë, mund të mos ta pranojmë që ta quajmë sovranist, por mund të themi që është një kryeministër i cili ka marrë përsipër një detyrë dhe deri tani më duket po e bën mirë. Po të duket. E po me percepcion është politika, jo, ty s'të duket ti i vazhdo bërë. Tu të lojnë dhe pas një shqëllimi. Po është një sjellë për vete, dhe më pra. Ne du të bërë, kur di është një praktë zjedhjeve, duke e mundësi të bërë analizat të tjera. Po më duket nga distanca, më duket që është pak më shumë sa... Nuk pak më Balkan, si u premtoj që kjo do tjetë pjesë e një emisioni tjetër. I falenderoj gjithë që ishit me mua sot, në mënyrë veçantë, kënaqësi veçantë që ishte zonja Tahiri. Faleminderit shumë zonja Tahiri që ishit me mua sot. Spahi, ju faleminderit. Hila, faleminderit ambasador. Esho, faleminderit. Bushati, Tasholli, faleminderit gjithëve që ishit me mua. Temat e Kosovës do të na mbajnë sigurisht gjatë këtij viti gjatë në studiot tona. Që jemi nesër në orë 21:00 në Top Channel.